Mishë të ndëruar, zonja e zotrin, përshëndetje, mirë se vdakohemi në këtë fillim javë në RTK Prime, emisionin qendror politik në televizionin publik të Kosovës. Do të flasim për zhvillimet e fundit të cilat po shkaktojnë debat të madh. Do të flasim për vizitën e kryeministrit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ka përfunduar dje dhe po qëndron në Zvicër, në samitin global në Davos të Zvicrës, por ka edhe temat e tjera të cilat do t'i trajtojmë, si që shështja e trustit, protestat e sindikatave, por edhe çështjen e energjisë elektrike. Këto do t'i trajtojmë me deputet të Kuvendit të Kosovës. Në studio kam zotin Arber Rexhaj, deputet i Lëvizjes Vetëndosje. Mirëmbrëmje, mirëseve. Mirësugjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit për prezencën zotin Hajdar Beça, deputet i Partisë Demokratike të Kosovës. Mirëmbrëmje, mirëseve. Mirëmbrëmje, mirësugjeta. Faleminderit për prezencën tuaj. Për çën korrekt me shikuesit, të ftuar kanë qenë edhe nga AK dhe LDK, por nuk kemi marrë përgjigje pozitive për sonte nga to. Nisim me ju, zoti Rexha, dhe të flasim fillimisht për vizitën e zotit Kurti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një vizitë që pozita e ka vlerësuar, duke e ngritur në superlativ, por opozita ka një çështje tjetër për këtë. Cila është përshtypja juaj, ose cilat janë ato që ju e vlerësoni si suksesshme vizitën e zotit Kurti në Shtetet e Bashkuara? Po, fillimisht, unë mendoj, e kam një çështje pak më ndryshe prej opozitës, dhe sigurisht që e kam. Mirë po, ajo që ka në fakt unë du me potencu është kjo, që kur opozita ngre pikë pytje dhe pikë qudice të kjo vizit, unë mendoj që realisht po i bën dëm Republikës Kosovës, për një arsye të vetëm, sepse zotri Kurti është kryeministër i vendit, prandaj është edhe kryeministër edhe Hajdar Beçës dhe i imi. Dhe në këtë kontekst ai ka zhvillu një sër, ta themi takimesh, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kur kritikohet në këtë rast, mendoj që është dashakeqe, sepse realisht temat të cilat janë diskutu në këto takime me senator, kongresmen dhe drejtues të institucioneve të ndryshme në Amerikë, kanë qenë investimet amerikane, antarësimi në NATO dhe BE, siguria Kosovës. Dhe në fakt, ju e keni pa edhe vetë kryeministri i Republikës së Kosovës, ka thënë që vizita ime, pra ka pas në fokus dy tema, sigurin të themit të Kosovës, dhe madje si nën tem ka qenë një kërkesë e kryeministrit që të heqen bazat e ushtarake të Serbisë përreth kufive të Kosovës, dhe së dyti të bëhet e përhershme baza amerikane në Bonstil. Tjetra kanë qenë takimet të cilat janë qeshe për qeshe, mirë po në esens opozitën në mirë kuptoj, sepse e duhet të bëjë këtë rol, por kuptimësia... Opozita po e bënë vetëm pëse bënë, apo për atë që u tha që nuk arriti që ty në shtëpinë e banë? Kuptimësia kësoj që është kjo, që me gjithat në takimet cilat i ka pas, të themi me ndërmarje të ndryshme, organizatat të ndryshme, kam pas të bëjnë me investimet amerikane në Kosovë, pra një lidhje, të themi, më fuqishme ekonomike. Tashti, kur këthejemi, tek çështja se Kurti nuk u prit në shtëpinë e bardh e tjera tjera, ne gravitojmë pastaj në nën temën tjetër. Nën tema tjetër është çka? Pra, çështja cila ka të bëjë me dialogun. E para ishte, do më thonë, ku Republika Kosovës i tha jo referendumit dhe zgjedhjeve, do më thonë dy zgjedhjeve të themi në Republikën e Kosovës. Kjo e dyta ku ne e kundërshtojmë asociacionin dhe mendoj që këto nuk kanë pasë fare të bëjnë, këto më shumë janë të themi nxitje e opozitës për të krijuar të themi një rol dekonstruktiv të kryeministrit dhe Lëvizjes Vendosje. Okej, do të vazhdojmë. Më fal, veç e përfundova. Unë mendoj që vizita e Kurtit, të themi, ka pasur dy rrafshina. Rrafshina e sigurisë kombëtare, dhe investimet ekonomike në Kosovë, gjë që për ne është mjaft e suksesshme sepse ai ka shkuar realisht për këto dy qëllime. Zoti Beça, faleminderit për ftesën. Konsideroj që është një temë me rëndësi veçantë kur diskutojmë për vizitën e kryeministrit të Republikës Kosovës në shtëpinë, në këtë rast në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendoj që është një interes qytetarëve me ditë
sa janë stabile edhe e lkunde raportet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ke pasë qëndrime dhe ide të ndryshme. Realisht, unë në këtë rast edhe pse përfaqësoj opozitën, dëshira ime është që niveli i treshës këtë rast, kur është presidenti, ja, kryeministri, apo kryetari i parlamentit, të bëj vizita në State Department, të bëj vizita në shtëpinë e bardhë, të bëj vizita do të thotë në Pentagon, duke pas parasysh rrethona të cilat po kalon globi pas luftës në Ukrainë apo pas okupimit që po bën Rusia Ukrainës. Unë mendoj që e shoh që një vizitë rëndom kjo të një burshtetasi, jo të një kryeministri, ma shumë e shoh një vizitë në të një lideri të opozitës. Unë jam shumë optimist se secili nga ne me shku në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi mundësi mi i realizu takimet që i ka realizu Zoti Kurti. Kjo për mua është shqetësuese, konsideroj që është edhe për qytetarët e Republikës Kosovë, sepse nëse kryeministri i vendit tënd duk pritet në shtëpinë e bardhë, atër i bjen një farforme që Kosova ka dalë prej agjencë. Nuk është një agjencë të shtëpisë bardhë. Me kjo, gjithat u takua kjo, me këshiltarin kërësu për sigri komtare? Nuk u taku, nuk u taku në atë nivelin e kriministit, u taku në nivellet që u taku që janë takimit janë publike dhe i ka promovu Zoti Kurti. Zyrtarët e vetëvendosjes para prakesh kanë thonë që do tjetë një vizitë e gjatë, realisht ka qenë një vizitë e gjatë, por nuk ka qenë do një vizitë produktive. Tha, Zoti Rejqa, jem kanë qenë dy tema kryesore, e siguria edhe investimet kapitale. Unë kënë këtë rast investime, zhvillimi ekonomik. Unë mendoj që sfida kryesore Kosovës është dialogu. Këto jenë sfida që jenë domosdoshme, siguria dhe edhe ekonomia, po jenë klidhta me dialogun, dhe nuk mund ndalim nën tema pa u zgjidh tema. Andaj, përmendimin tim, nëse Zoti Kurti ka shku në Amerikë për çështje ekonomike, andaj pse s'e ka marrë një lop biznesin me veti? Nuk e ka pas asnjë biznesmen me veti. Kryeministrat e regionit, kryeministrat e botës, apo burshtetasit e botës, kur shkojnë në vizitat të tila dhe kanë agjente ekonomike, të paktën shëshrohen me ndërmarrës të fuqishëm. Ju thatë ka taku ndërmarrje të ndryshme. Andaj, unë nuk e kisha e për rëndësi fatkeqësisht shumë vizitë Kurti, sepse nuk ka qenë ndonjë vizitë produktive, ka humbur ko shumë, edhe mund të thamë që mund t'jenë deri me tani për kryeministrat që kemi pas, mund t'jenë në libër të genisit për një vizit gjatë, po jo për takimet nivelit të kryeministrit. Po, këto a thomë jo si opozit, po dhe thomë si shqetsim, që jo me të vërtetë të thomë se kryeministri i vendit tim pavarësisht, kom pas dhe shirë pakten dhe thonë atë qenë pakten të vizitoj Pentagonin, apo të pritet ka Pentagonin. Po takimi me zotëri Sullivan dhe me diku 20, ta thejmi, personalitete me ndikim në jetën amerikane, në institucionet amerikane, nuk është pak. E para, e dyta, dialogu është, tashtë zotëri Beqa, po e zhvendosë të tema dialogut në hymë edhe ndej, nuk është problem. Mirë po, unë mendoj që, në fakt, edhe kam të konfirmuar qysh nga fillimi, që takimi, ta thejmi, vizita zotëri Kurti si kryeministri i Kosovës në Amerikë, ka pas, ta themi, qëto dy sentenca, ekonominë në sigurin. Dhe normalisht, me qenë se kemi një agresion rus mbi Ukrajinën, është natyrshme që ne të kërkojmë që sa më shpejt pra të nisim hapat e antarësimit në NATO, ne kemi aplikuar në Këshillin e Evropës, pa. Dhe në këtë kuptim... Po, Zoti Rejqa, kështu shumë qëtë po shkojmë. Mirë, ju po thuni ka pas dy tema kryesore, sigurinë dhe ekonominë. Pse nuk ka pas, për shembull, pse s'ka marrë Zoti Kurti me veti aktër të sigurisë, ose aktër të ekonomisë? Atër kjo i bjen një farforme, unë mendoj që ma shumë që ka shku, si me qenë në kohën kur para luftën në Kosovë, edhe një borë shtetas me thirë dikosh, mi thonë hajde në Shtetet Bashkuar se takoj me dikot. Unë tëmë shumë optimist jam që unë ti nëse bojmë i vizitë, si deputet Republikës Kosovës, Kuvendit Republikës Kosovës, kemi taku të gjithë aktër që ka taku Zoti Kurti. Zotëri Beqa, nëse unë të dëthëja në këtë rast, që përshamu për një pjesë shumë të madhe të këtyra vizitave që i ka bërë Zotëri Kurti, unë kam qenë njoftuar qysh, të themi, para një 2-3 muje. Unë e kam ditë, të themi, gjysme në listë... Së do është mje popularitet madhe, Zotëri Rejqa, kërë keni ditë që që niveli lartë i vizitave? Jo, unë i konsideroj nivel të lartë të vizitave, ti nuk i konsideron sepse
pro America në kuptimin e presidentit, zanës presidentit, jo, jo. Sekretarit. Kur ka shku, kur zëti i thot që zëti Reza, kur kur lideri opozicës, u taku me kongresmen, me senator, por në moment që e ka marrë pozitën e kryeministit ose të presidentit, a ju taku oktin me zavens presidentin e shtetet bashkuar, u shku në Pentagon. Nuk kem të e mu faktin që ka shku edhe mirë ka bo që ka shku, mirë, por ne e dim kompromisit dhe thot që që ka nivel tijil. Dakord. Ideja, tashti kur ka shku, ta themi, nëse don me ngrit këtë paralele, zotri Hashim Thaçi, atër ka qenë tem, domthonë e ka ngrit një temë dhe ka shku edhe ka bisedu. Realisht, Kryeministri i Republikës së Kosovës ka shku me dy tema. E para, ai realisht ka shku me temën e zhvillimit ekonomik, sepse ka dosht edhe në fakt, mendoj që ka një, ta themi, aleancë të mirë në përgatitje sipër të këtyre aktorëve ekonomik të cilët në të armën do të vinë, do të investojnë në Kosovë. Kjo është e para dhe e dyta. Ta thash përball agresionit rus, tema sigurisë tash është mbi tema. Dhe në këtë kuptim, agendën që e ka pas zotri Kurti e ka realizuar në përpikni. Nuk është që ne kemi dhënë fryt, ta themi edhe i hun takimi të ti, mendoj që zëri opozitarit cili ka dashur ta degradoj. Mirë po, me plot kuptimin e fjalës, ajo çfarë mund të them në këto momente është kjo. Që qëllimi i kryeministrit rreth temave të përcaktuara të cilat i përmenda, ajo vetë se arritur. Tashti, ne mund të flasim për dialogun edhe mund të debatojmë. A ka pas përpjekje për të aranxhuar një takim në shtëpinë e bardhë, me që po thoni i keni ditur 2-3 muaj më herët agjendën e takimit të kryeministrit? Ajo çështje i takon realisht ta themi zyrës së kryeministrit. Mirë po, për tema të cilat realisht është nisë zotri Kurti në Amerikë, ne kemi dit, pra kanë qenë dy, dhe kur është nisë aji, ne edhe si antar të kryesisë së Lëvizjes Vendosje, ku jam pjesë e saj, po ashtu edhe grupi parlamentar, ne kemi dit që kam e shku në këto firma cilat i keni pa, cilat i janë publiku. Pra, keni dit që do të ketë takim shpit banë? Jo, ne jemi nisë, do më thonë, me idenë që aji do të ketë takim me akter, ta themi të përfasuzve të sigurisë në Amerikë, dhe të zhvillimit ekonomik. Veç hajdar, veç lego. Po pse s'u shoqëruan veç në minutë? Veç në minutë, veç në minutë, ngom. Prej 20 takimeve, cilat nuk po duktu me të lexuese. Jo kom publike, ato është kanë takuar publike, i takojnë sigurisë ekonomisë. Dallë, jo 20 që i takojnë siguri edhe ekonomi. Zotri Beqa, nuk i jashtë. Rregull, ato çën takojnë takuna, nuk i mohoj. Mirë po, tashti, mendoj që shumë ta themi dashakeqe, kur thuhet që kryeministrit tash mrim temën ku realisht po tentojmë të shkojmë. Kur thuhet që kryeministri i Republikës së Kosovës ju ka mbyll dera e Amerikës sepse kryeministri i Republikës së Kosovës ditë i thot jo asfacionit, ditë i thot pra jo kompromiseve. Dhe a diçka shoh unë dallim tashti, se unë kam qenë edhe opozitar në kohën kur ka qenë president Hashim Thaçi. Unë shoh një dallim sepse megjithatë kemi një kryeministër i cili po i thot ju asasionit, dhe në anën tjetër kemi pas një president, ta themi edhe kryeministrat të tjerë, nuk i tha jo, cilat... kësaj radhe tha që mund të bëhet një asociacion, po jo me kompetenca ekzekutive. Veç diçka, tema kryesore, pra tema bësht, adin kusht, si kur tishtë e mundur, ta themi një asasion i komunave sërbe, pa kompetenca ekzekutive, do të kryej moti. Aja tha një gjahë e cila është normalisht të dohën me kuptim. Zotë Regja, kryeministri aktual i Republikës Kosovës, ne kemi mësu në të kalumen e ti paktin si lider e opozicë, kur ishte, ka thonë shumë tema vjo. Hajde. Po në të për shumë edhe negociata. Ka thonë nuk diskutoj me sërbët e Serbisë, po me sërbët e Kosovës. Po zdo mi i retroaktivë, si janë ato me hinë Google, Albin Kurti, i shojmë, ose pa vëgjeti, pa gjetri, fundit, e tjera, tjera, nuk kanë qëndru këto. Për asociacionin e pomë prej Amerikës, i pa do deklarota dhe përmendimin tim, ishin do fare se me një farë jo stabiliteti kryeministit. Për shambull, kryeministit Republikës Kosovës, prej shtetet bashkuara, deklaron që thëtë Aleksandr Vučići, nuk e ka vetë Milošovići, ministrin e vetë, që ka bu. Në atë ku, po flasë, e bërë një farë amnestie të Vučićit paja lypë kërkush, paja kërku kërkush. Njëtë në ku, atër nëse si ka kërku e nuk e ka pyt e Vučićin kërkush ose si ka ebë detyrë Milošovići. A din Kurti që, zoti, në këtë rast kryeministri
në këtë rast presidenti Serbisë ka qenë, ajo është në status Facebookit të zotit Kurti. Ai nuk ka qenë minister vetëm i Miloševićit, po ka qenë i delegum prej Sheshelit, së ka qenë i partisë Sheshelit. Ai ka raportuar Sheshelit, nëse si ka lyp llogari Miloševićit. Apo të dyta beca e ki gabim sepse pse me i kryeministri jon e me amnestu një minister të regjimit Miloševićit i cili ka qenë i deleguar në kur ka ndodhur masakrat dhe krimet në Republikë të Kosovës, kur ka ndodhur lufta në Kosovë, ka qenë i deleguar i Sheshelit. Zotri Beqa, me Vučićin, me Vučićin, kryetari i farforme, ka thonë nuk jemi ne djemë të këshi, nëse të kujtohet. Nuk e ka amnestu, ashtu thoshi Vučićin. O, veç pak lutem. Te çështja asociacionit, zotri Kurti realisht e ka thënë, ta themi një potes politik që është e drejt. Pra, nuk, ne po se po që e kundrështojmë asasionin, sepse jo është e ditë më, ma, ne kemi ndalë asasionin në nënkone e juj, kur keni qenë një pozitë së bashkë me LDK-n. Mirë po është një e vërtet, që asasionin ose Zajednicën në shumësi të pikave e ka hedhë poshtë gjykata kushtetuse. Veç, zotri Beqa, unë dëgjëm, përsa ne jena nuk po problem. Pra, çka ka këtu? Zotri Kurti ka thonë një gjë. Pra nuk është që personi, ta themi, individi, institucioni po e ndalë, e ka ndalë një institucion, i cili është, ta themi, përmbi edhe kryeministin. Çka është ajo? Gjykata kushtetuese. Kjo është e para. E dyta, zotri Beqa, me Aleksandr Vučićin, ministrin e propagandës së Miloševićit, realisht, adhe në marveshet në cilat i ka lidh mas shumëti, në do kush ka qenë pra Hashim Thaçi, Isa Mustafa, ta themi nomenklatura komplet e vjetër. Ma thuj një marveshje, fatkesisht po them, të cilën nuk kemi mundur pra ta lidhim ne. E kemi bërë për targat në kuptimin e reciprocitetit, ka qenë, ta themi një marveshje teknike, po nëse ti për shembull në këtë rast më akuzon mu, si vetëvendosje dhe partinë tëmë dhe kryeministrin e të dyve, që e ka amnestu, ta themi Vučićin, nuk e ka arsytu, në asnjë faforme. A kina i desh ka ka posë në tonë kryeministri? Nuk e di, ka mundësi që është nëzjerë ketë për kontekstit, pra po të bojmë i sinqerë. Jo vlo është në Facebook të Albinit. Vesh lutëm, edhe në varë që ka thonë, sepse edhe për Hashim Thaçin, kër i ka thonë, shko Hashim, në Hagë, është keq kuptua dhe ajo që e ka thonë atëherë, pse? Tash po e ndrej pak temën. Sepse i ka thonë, shko, sepse ti, realisht, kur po hynë në negociata me Serbin, e ke halin e Hagës. Shko, shpëtoj e Kosovën dhe një faforme, dvjen dikush, tash nuk e kemi di që vim ne, këta ka vendosë qytetarët, që dikush të hynë negociatat mos bëj kompromise. Tash ti, relacioni, ta themi në dialogun me Serbin është kjo, ne, si Kosovë, si institucione, nuk uzojmë, pra të jemi kundër dialogut, me plot kuptimin e fjale, sepse do t'i bënim keq, ta themi Republikës së Kosovës. Për këta unë bedi që bajtu ushë edhe ti. Mirë po, unë nuk mendoj që roli i kësaj pozite, zotri Beqa, po edhe me përkraje të opozite, sepse kjo është tem, ta themi, nacionale, duhet që ju të nashty një drejt një kompromisi që ka të bëj, ta themi, me një kompromis përfundimtar, e që është në dëm të teritorit dhe sovranitetit. O, Albert, vetëm kështu. Tashti, të më thonë ti mu, zotri Beqa, asociacioni, unë, ju e dini qëndrimit e ne pa tjetër që nuk dojmë me defunksionalizu Republikën e Kosovës. Asociacioni është, thate, kemi ndalu na. Nuk e keni ndalu, po në fjalin tonë, thate, ka ndalu gjykata kushtetuese, që është shumë e vërtit. E ka ndalu gjykata kushtetuese dhe në disa... Shumë si të njënë. Fryma, kryesisht fryma e krejt marveshës ka qenë në kundrështim me kushtetutën e Republikës Kosovës dhe ne kemi thonë, flasë si parti demokratike, nuk e përkrojmë një marveshje në këtë ras një asociacioni cili i bjenë kundrështim me frymen kushtetuese, sepse na kem një kushtetut që duhet ta respektojmë. Kurse soj, përket marveshje tjera, ju në atë kohë keni bërë shumë zhurmë si opozitë, kurse tashti shpesh ka një erë thuni e në marveshje relativisht mira dhe pumburi, po flasë gati për qitha marveshje që ka ndohë, edhe kjo torgav, edhe torgav. Torgav ju s'keni bërë marveshje, ne e kemi bërë. Kanë qenë marveshje para proke. Zotri Beqa, ma thuj një marveshje të mi që e kemi bërë. Për mendimin tim, unë mendoj se mas pari, shtrirja e pushtetin këtë rast, edhe drejtsis, edhe në pjesën e Veriut Kosovës, ka qeni marveshje mirë. Kër u bo
integrimi në farë forme de demilitarizimi, gjitha ty në strukturat, ka ndonë mirë. Kur jënë qenë pika dogone, dogonat të Republikës Kosovës, një arinë edhe në atë piesë, kanë qenë veprimet mirë. Unë mendoj që kanë ndonë... Pa mërësisht, ma mirë mi kolë dhe me konë aty, po jo, se mi kolë dhe mos me qenë aty. Ama tash i kemi. Jo, realisht, i kemë posë edhe atë rotë. Jo, nuk i kemë posë. Dhe gjo, kanë qenë sfida që kanë me qenë prapë. Unë mendoj, për thonë mendimin tim si deputeti Kuvendit Republikës Kosovës, shqetësimi kryesor që lidhet edhe me vizitën e Zotit Kurti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë ne dim që situata në Ukrainë e në Rusi një farë forme po krijon një ran tri botëror, dhe pishojmë që kemi probleme në gjitha fushat, përveç sigurisë, ekonomisë dhe fushat tjera, unë mendoj që Kosova duhet me gjithë vetën këtë situatë. E nuk mundem me gjithë pa partner, se ne edhe nëse morim kalumen, edhe luftën e lavdishme të ushtrisë shtrimtare, kemi orë këtu me partner, me sfida, me sakrificën e popullit që ka bu, me dëshmurët, me martirët, me gjithë ata që kanë dhënë kontribut marë deri këtu. Edhe nuk është krejt popullit Republikës i Kosovës një farë forme. Andojnë e shë, unë jem të ishë po politikën e Kosovës, jem të ishë po një utkrysht jutë mirë. Unë e mendoj që nëse Kosova nuk pozicionohet drejt çka ka don për dialogun. Sa është lehtë më shku Beca, me thonë se bëj dialog. Çka në minutë. Ani nuk po ndërpret. Cili është pozicionimi drejt? Çka vesh në moment. Kosova duhet më pas qëndrim me bu marrëveshje. Por duhet më bu marrëveshje përfundimtare. Ma thuaj alternativën e Partisë Demokratike të Kosovës për dialog. Interes, në interes, vesh në minutë. Në interes të Kosovës, ku kemi njohje reciproke, ne kemi pas një deklarim publik. Ne për shembull nuk kemi raste kur Zoti Thoçi u shku pa post një takim nivellit shumë plor, edhe me dalë me bu një dorp me Aleksandr Vucicin, edhe me dalë si nivel biznismeni, si me dalë një maniken një për ministri. Po, dhe gjo, Orber, unë e që shësho, e tho mendimin tim do të flasim prapun e ti. Nëse Kosova nuk e ka një bashkëpunim, matë mirë fillë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, respektivisht, presidentja vendit, kryeministri vendit, unë jam shumë optimist se Kosova ka me pas prap destabilizim politik. Unë mendoj që kjo rrethon, kjo qeverin, kjo rrethon mundet ma shumë të me qu mandatin dhe ndjeshtin e kalume, tarqme që nuk i bjen, unë mendoj që zjedhët nuk kanë me qenë interes as të këtyre, as të urin, as të kërkuj. Sepse nuk mundet kryeministri me i këtë e bavt mo, me shku për dialog e me thonë që nuk mujtë në farë formë më arsytu me siguri. Pse se ka mora këtër të sigurisë me veti? Ose me shku për dialog e nuk e pret dikush atje e me thonë jë më shku për ekonomi. Pse se ka në mora ekonomi e ekonomistat në veti? Nivelin e njojt takime me zëtë të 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 edhe senatorve, do me thonë, nuk e kumpo, nuk flasë si opozit, flasë si deputeti këti vendi. E një obligim para qytetarëve që më përmëtu. Unë e shohë që kryeministrit i ka dështu agenda. Ama, përfundoj e ke hapë shumë tema. Ai duhet me lyp një rekonstituim të vetin mas morit të kursa politike, cilën e uveqë. Vedem, para se më një fjallë, më të gjubë një pytje. Ju thatë pak ma ere që kemi anë e pozit ku mund themi që Kurti, kryeministri nuk pranë kompromise, nuk pranë. Sigurisht. Po du ta parashtrej si pytje. Në qovë se do të pranon të kompromise, do të ishte i mund shumë një takim në shtëpinë e bordë kësaj radhe? Jo, unë nuk mendoj që kjo tema ka qenë në shtëpinë e bordë, në takimet me kryeministrin. Mendoj që kjo është, ta themi, spin i opozitës. Pra është, ta themi, jo vetëm spin, po dhe propagande opozitës. Gjë që, ajo që farë, në fakt, po ndodhë tash është, ta themi, dëmtimi e Republikës e Kosovës. Pse? Nga kush? Nga opozita. Pse? Ndoshta edhe pa dashur, ndoshta edhe që duan të fitojnë poena politik. Mirë po, duke dashur që ta dëmtojnë kryeministrin Kurti, edhe lëvizën ndosje, realisht duke dëmtu Kosovën. Fatkeqësisht. Edhe nuk do të dëshiroja me e pa opozitën këtë rënd. Pse? Për shkak këtu përmendën shumë tema. Kena me shku në zgjedhje, nuk kena me shku në zgjedhje, me që të ritëm të themi të bashkëpunimit që bo... Kosovë. Ne e dim që për shembull në marrëveshjen e fundit duhet me i pa senet në praktikë dhe në teren, të prekshme. Pra, kemi një marrëveshje me MCC-në. Marrëveshja kompakt, për MCC. Po, ku, sa ishte vlera? 400 e... 400 e diçka. Jo, jo. Do më dhonë, këshkon për 1400, nëse zgaboj. Ta që edhe mund të verifikujmë gjatë emisionit. Dhe në fakt... Kjo e fundit ishte 200 e diçka milion, po nëse ka dhe diçka tjetër, është diçka tjetër. Mirë, do të ashojmë, ju kërkoj falje për pasaksi. Po, me gjitha, do më dhonë, ka një marrëveshje mes MCC-së
Republikës së Kosovës. Pra, është e prekshme. Së dyti, Kryeministri Kurti nuk ka shkuar aty që ta trajtoj pra me që ta, ta, në këto takime, çështjen e dialogut. Këtu e kemi ambasadën amerikane, e kemi kemi domon aktert të cilët ne kemi bashkëpunim dhe pa dashur realisht nuk, ja, nuk ju ka nevojitur fare zotri Kurti që ta trajtoj çështjen e dialogut, sepse çështja e dialogut trajtohet me ndërmjetësin domon evropian Borrellin, si dhe në koordinim të plot me shtetet e bashkuara të Amerikës. Për këtë keni edhe deklaratën Escobar, ku ai e potencion që është për një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, e cila nuk do ta dëmtonte as territorin as suverenitetin e vendit. Tashti, u përmend këtu që është po kalojë në tema tjera, te shtrimi i suverenitetit, te pikat pika në veriun e Mitrovicës në Jarinje. Në fakt, në këtë qeveri janë shtru dy pika atje, pra janë dy pika të reja, janë bloku rrugët alternative në cilat ka funksionu kontrabanda në veri të Mitrovicës. Dhe me një faforme, kemi shtrim gradual të sovranitetit atje. Për kundrual, që në marveshin cilën e ka bojë Edita Tahiri, Hashim Thaçi, ka vazhdu me Isa Mustafën, kemi të kundrët të nësaj. Vesh pak. Për shambull, unë e kam lexu marveshin thët në vitin 2013, 2015, ne kemi shtru suverenitet. Nuk po du me akuzu, mirë okay. Po du me potencu domin që kanë bërë. Orber me mbyllë që tim. Unë e kuptoj jo, që... Vesh një moment, e kuptoj që o veshtërsi, o veshtirë për ato që ka qeverin këtë ko, edhe me përfasu Republike në Kosovës. Ju falë për shamu, na nuk i kemë fitu zedjet me bo zedje. Na imi opozit, opozita i ka po, u zedje. Jo kemë jo, obligim me bo zedje. Vesh, ka me ta bo një pykje. Po, vesh një. Vesh, ne, jo, ngombe, vesh pak, shërë. Kur flet për mu, me mu, për dialogun, dialogun Kosovë-Sërbi, në fakt, unë po të thëmë ty, përbojmë se interakte, ndërhyjmë nuk ka problem. Unë po të thëmë, kjo është alternativa ime. Alternativa ime është kjo, nuk ka asociacion me kompetenca ekzekutive në... Po dhe na kemi vesh, këtë temë të krojnë. Ani veç ta kry. O, veç ta përfundoj. Forber. Zotri Beqa, ta përfundoj. Cila platforma a Kosovë e qeverisë? Cila kjo në parimet? Cili ka qenë formoti vesh, ta privit vesh, vesh, vesh një minut. Një sekund, se zoti Regja, zoti Regja tha që ju po bëni spina dhe po bëni deklarime e veprime kurina, në dëmtim. Vesh tja, të lutem, kur kemi qenë nivellet ndryshme në Orbri, kur veke ashtim thot që në takim për me Vucicin, kjo thajke o traltor, se po ullet me Aleksandr Vucicin. Albin Kurti traktor që po ullet për qef me ungër dalë me Aleksandr Vucicin. Vesh pak bre, ka dalime. Jo, ta shpe, pe këthejmë retroaktiv. Po, e këthejmë retroaktiv. Para se ta e përshpërgjigjim. O, traktor, pas një kush po ullet me Aleksandr Vucicin. Po, kërkoj një përgjigjim nga ju për atë që tha zoti Regjaj, që ju po bëni veprimin dëm të shtetit jo, bre, këto dhe kryeministrit me spinat dhe veprimet për Partia Demokratike, unë flasë për Partia Demokratike. Beca, Partia Demokratike për çdo ligj, për çdo ligj çon interes të vendit e kem përkro opozitën kur i kanë vënë votat. Për çdo marrëveshje ndërkombëtare kem përkro. Edhe për dialogin e përkrojmë. Ma dy marrëveshje nga keni rrëzuar ndërkombëtare. E përkrojmë qeverinë, e përkrojmë qeverinë në ato çka po thot Orbri, nëse më të vërtet është e qëndrueshme që Kosova mos lejon në asnjë mënyrë më pas në asociacion me kompetenca ekzekutive, sepse është kod edhe vazhdojmë për kro. Ama nuk jeni të jo si PDK po flas. Sa a do të PDK do të mund të dikush bënte një veprim kundër qeverisë si qeveri ose si opozit. Po në fakt ajo çfarë realisht po mundohet që të nxjerrë tash në sipërfaqe është një marrëveshje e cila realisht do të mbivendosej asociacion. Kjo është mendimi im personal, nuk ka të bëjë me subjektin. Dhe mendoj që në këtë kontekst, realisht, po mundohet që edhe opozita ta se ndërtoj këtë qështjen e asociacionit dhe thotë, mirë në regull, ju nuk po e pranoni një asociacion i cili ka kompetenca ekzekutive. Në regull, pra në frymën kushtetutare që është të zu prej gjykatës kushtetuse. Mirë po ka rrugë të ndërmjetme. Dhe ato rrugë të ndërmjetme janë rrugë të kompromisit. Në fakt, qeveria Kurti, vetë Kryeministri Kurti edhe Lëviza Vendosje ka thënë shumë qartë, ne jemi kundër. Po du me ngrit një parantezë këtu. Zotri Vishaj, edhe Zotri Beqaj. Edhe Zotri Beqaj. Kur ne morëm vendim për të mos e leju referendumin në
Republikën e Kosovës, referendumin sërb. E bën një rezolut në kuvend Kosovës, Zotri Beqa e pat votuar për, LDK-ja votoj për. Në momentin kur filloi trysnia, ta themi ndërkombëtare, gjë që nuk mohuat, çka ndodhi? Në mbrëmje dy krerët e subjekteve opozitare, madje ai LDK-s, më falni që po e them kështu, nuk po e them në kuptimin negativ, po e them në kuptimin ironik, sepse është një fjalë popullore. Zgërdhijej nga dëshira e flakt, e kam fjalën për Lumir Abdigjikun, por edhe juaj nuk ishte më mirë. Në fakt, nga knasia ta themi e trysnis ndërkomtare, ku mendoj që Zotri Kurti do t'i thoshte po referendumit dhe pastaj opozita do t'akuzante në kuptimin ma trep mundshëm. Çka po du me thonë këtu? Jo, nuk po du me ngrisi tjemi. Po du me thonë këto. Ju e ngritët si tjemi. Po, unë po du me thonë Zotri Beqa këto. Vesh kuptom drejt edhe mera fjallëm se të më thonë... Po flasim me bujt dhe... Ajo çka po du me thonë është kjo Zotri Beqa. Që asociacioni në vitin 2013 e 15 është format i marveshës LDK-PDK ose Anasjeltës. Dhe përkraja juj, për asociacionin, fatkeqësisht qatë përkraj, unë nuk e besoj. A dini pse nuk e besoj? Unë personalisht po thëmë, nuk e besoj. Sepse unë jam shumë i sigurt që po të ishit ju në pushtet ose Lidha Demokratike Kosovës. Kjo çështje asociacionit do të merrte një formë tjetër në pajtim, ta themi, me kushtetutën e Republikës, me kompetenca, ta themi, ekzekutive, dhe do të ishte punë e kryer. Por fatmirësisht e kemi lëvizjen vendosje, e kemi Zotri Kurtin kryeministër, në fund jam, e kemi Zotri kryeministrin Kurti kryeministër, dhe në këtë rast nuk e kemi defunksionalizimin e Republikës. Zoti Rexha, unë mendoj që kjo temë realisht e dilë dhe ti po të bjen me mbrojt pozitën, se ne si Parti Demokratike ke vlonë qëndrimin tonë, në gjdo kohë e përkrojmë dialogin me njojët e ndërsjellët edhe me ullëset e rezervuar në KB, e mështesim si proces. Soj përkete ato që ka soj besojmë na Zotit Kurti, ne kem po që Zotit Kurti ko deklaru dhe Zotu që nuk do të bëj dialog pa kushte, aj njo që bëri dialog pa kushte, po bëj dialog pa kushte, po aj po bëj dark pa kushte. Aj po zgërdhijet pa kushte, nëse o zgërdhi Lumniri në këkum po, atër Zoti Kurti, nëse e këthejmi dorken e Zotit Kurti, e shumë cili ka qenë zgërdhijet. Jo, ta zgërdhijet. Une me ndoj, edhe me ndoj o dorë si me qenë në farë, me qenë farë në i reklonë, koma kolës, po jo si kryministri i vendit. Une me ndoj, që Zoti Kurti duhet me ngrit nivelin, se ka bërë, ka fitu zinit. Zoti Beqa, një akus që sa po, një sekundë lutem, një sekundë. Jo, Dorkën, kthej Dorkën. Tash do ta gjejmë Dorkën. Tuaj takimin në shtetin bashkëkor. Zoti, një sekundë lutem. Unë mendoj që kemi temat. Po kemi kohë mjaftueshme, po i kemi rritjen e çmimit. Një sekundë. I kemi protestat. Zoti Beqa, një akuzë e bëri Zoti Rexha tash. U tha që po të ishit ju në pushtet, çështja e asociacionit do të ishte përfunduar tash me kompetenca ekzekutive. Kjo është shumë siguri për shpreh për këtë. Kjo është pa vërtet, është e paqëndrueshme, dhe Zoti Rexha, se ne kemi qenë në pushtet, e kemi qenë në pushtet, asociacioni ka qenë nga koalicioni në atëku nga Zoti Mustafaj në shkrum, po ka u shkun në gjykatë kushtetuese dhe u respektu nga gjitha partë. Edhe ne flas tash si Parti Demokratike, nuk jemi thirrur me fol në emër të Lidhjes Demokratike, por në asnjë mënyrë nuk e kupton ne parti në parlamentarën kuvendin në Republikën e Kosovës që ka përkrose, ka me përkro, asociacion me kompetenca ekzekutive. Partia Demokratike asnjë mënyrë. Ne kemi qenë pushtet, këta normal që tash i kanë fitu zgjedhjet, ne e dimi, a jashim thot që i Kadri Veseli, janë hogë për qitë vend, këta alo flosin për marveshje. Hogë jëmë se kanë votu vetë, në regull, është konë, ne kemi qenë kundra dhe ta bërë qenë. Dhe gjo, Orbert, ne po flosin për... Ani, merë, veqë, mlejo dishka. Po është mirë... Kështë ka thome një moment, se... Ata ka... Lider Shqipi, bërë shtetës si duhet me sakrifiku. Edhe të të gjëkota speciale, o kur një sakrifis për popri. O, mësë të bëjmë zhurë, në gëmë. Me një moment, kështë ka thejnë në reshta. Se LDK-ja në kryemi sa Mustafën e ka bo asociacionin. E ka nënshkru, thash. E ka nënshkru, shumë sakt. Ne kem qenë koalicion. Shumë sakt. Këshur e shë ka ndodhë. Hashim Thoqi, si president, po si kryetari subjektit, Zotri Beqaj, nëse kam vëmenja. Pra, qka deklaronte? LDK-ja thoshte e ka bo, po harronte që në fakt, asociacionin e ka njës në 2013, në domonë 2013-ën aj. Qka ndodhë?
Unë mendoj që asocioni është produkt i PDK-s e i LDK-s. A një qka që ne tash e kemi mbisu, vesh pak, tash e është një realitet i ri. A ke lezu marveshën e parë? Dhe qka po thonë, po të dyja ti ku më lezu. Po i ka metë edhe kërë një shkrupja i shkrimi kriminisë, u metë gjykata kushtetuse e ka posë obligim me dhonë mendimin e vetë. E ka posë, po, e vërtetë është që ka posë. Edhe ne tash jemi në frimë kushtetuse, ne përkrojmë gjithë vendimin kushtetuse. Qka po ndodhë? Gjykatën, falë, asociacionin, sa deputete kanë votu zotri Beshaj? 83? Nuk e di tani. Po mirë, është një kohë. Dhe çka po ndodh tash? Marrëveshje ndërkombëtare. Po, brenda së cilës parashihet asociacioni. Sakt. Jan 83 vota nëse zgaboj, po janë përmi 80. Dhe çka po ndodh tash zotri Beçaj? Tash, po ato kanë votuar me çu edhe në gjykatë kushtetuese, se në marrëveshje shkruan në shkon gjykatë. Si tum lënd. Unë apete e votoj një asociacion që vjen në harmonizim me kushtetutën, po jo një që vjen kundërshtim me kushtetutën. Jon 83 vota, po lem të mbrij aty ku po duhet. Dhe çka ka ndodhur? Tashti, Serbia faktori ndërkombëtar thotë ti e ke votu, e ke obligim. Jo, jo. Vetëm pak po. Ka obligim marrëveshje do të vëlet zot deri në fund. Nuk kanë obligative me dhon qendrimin përfundimtar gjykata kushtetuese. Edhe ne na nuk më përkrohem tani. As LDK-a se përkrohet. Vetëm një minutë. Un po të kuptoj. Mirë, po un po ta them një kontekst tjetër politik, që ti po e mirë kupton, po do në mikë. Unë po thëmë kështu. Tash, barën e dialogut dhe që kësoj qeverisë e kemi ne, që thoa ju keni fituzje. Vesh durim, vesh të lutëm durim. O zë bënë mikë. Po, dakord, dakord. Tashti, kur ne dalim, ta themi në këto negociata, ata në thonë që ju e keni obligim, e keni votu një marveshje, këto e ka thonë edhe Borrelli, këta e kanë thonë, ta themi, institucione të ndryshme, këta kanë thonë ndërkombëtar, zotri Beqa. Dhe në këtë aspekt, po du me thonë që mëkatarët në thojza, të kësaj qështë jeni ju. Tashti, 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 qëndrimin shteti Kosovë. Po mirë bre. Në harmonizim me kushtetutën. Po ani mirë, po pajtosh me zotri Kurtin. Po pajtosh me zotri Kurtin, ku ma kuzove në fillim, ku ka thonë, këtë marveshe nuk po e ndalon zotri Kurti, në kuptimin të themi si institucionalist. Po gjikota kushtetuse. Po gjikota kushtetuse. Apo bajtosh? Absolut. Mirë, të koken lime i kryminisit. Ta shumë po të kaloj edhe një vimani. Në linje që kem qenat e në anketimje. Mirë, bre, vesh një minut. Zotri Orber. Ta shtirë, zotri Beçaj. Krejt qështja e dialogut, a din ku lidhët, të qëtim. Jo, mes lidhët. Po, po, krejt e qëtim. Qështja e dialogut lidhët me marveshjen përfundimtare. E shka është marveshja përfundimtare? Edhe njojën reciproke, edhe ulsen në OKB. Por unë kisha thonë që unë e prikuptoj... E kemi fotën që e kërku të regjia, lutë me s'jelni fotën e takimit të dorë. Kjo është fotoja që... Nese qeveria Amerikanë në shpitbord. Nëse ti shkon të takon jashtë shtëpisë bardhë, do më thonë, s'ki taku qeverinë amerikane, kjo kriministri Kosovë. Tash i pikthejemi temës. Jo, që temë janë. Qërë, unë e këtu... Shka ka në këtë foto që si pas jush nuk shkon? Foto, bas pori, në foto që po shijet, nuk po shijet mirë kriministri, është në foto që ka qitë kriministri... Jo, po shijet dhe shijet këtë nina. Në shfaqën në këtë ekranin këtë regjerë, shka sho, kriministri në këtë foto duke shumë i lumtur. Seriozisht e kom. Bele, jam shumë nina mirë nëse njët i lumëtur kërë takohet me Bajdeni, nëse i vje shonësan me konë kështu i lumëtur që është këtë foto. Edhe, vesh këta e retroaktiv. Që kjo kryeminister i ka kolë institucionet e vendit të i thonë kërë konë opozit që Petratash i më thonë që vendin që taku me pakushte me Vučićin. E kjo pas i kush po adorë këtë po njët i lumëtur. Ta thëtë Orbri pëse po njët i lumëtur, në basë fotës. Po nëse së ndërpredrës. Po së ndërpredrës. Po është mirë me ingritë, do të tema transishme. Vetëm konstatimin nga nëzorët që është i lumëtur. Po që është shumë i happy po doke, ty qesh, këta jenë serios këta dy, në këtë rast, po shi jenë ma serios, aj po doke shumë i lumëtur, si me konë të dollë në i farë ahengu familjarë. Po jo në takim... është shumë i posesur, i lumëtur, shumë happy në këtë foto. Për mendimin tim, Orbri e thëtë mendimin e vetë. Zotë i Regjoj? Qëka me komentu këto? Beqa... Këtë do të me mbrojt kryeministrin? Jo, nuk e... Unë sigurisht që e mbrojt kryeministrin, sepse mendoj që ka drejtë. Mirë, po që është e o kjo? Unë shumë për te i fotografisë. Pra nuk më thotë mua zhë, ajo fotografia aty i posesur ose jo. Në fakt, qëka është villun që takim? Kryeministri ka dalë në deklaratë që besoj që zotri Beqës duke ja thonë në të kujtohet. Ka thonë që ishte dhe një takim, jo formal, dark, dreka dark ishte, nuk kemi sigur. Dark. Dark, ku nuk u takuam, nuk u pajtuam për post tema tjera dhe me qështjën e Ukrajinës. Sëpse ka qenë edhe tem ku Serbia nuk i ka vendosë sankcione.
Pra ka qenë në vazhdën e takimeve, cilat nuk më pajtohet pra zotri Kurti me Vujshiqin. Zotri Beqa, unë do t'isha i lumtur. Nëse ta shtit, unë po e marr rolin opozitës. Nëse jo realisht, do të më thonit mua, pse zotri Kurti, pse kjo është, ta themi një far kritike me vend, pse zotri Kurti dhe sot nuk arriti ta bëj një marveshi, ta themi me Sërbi, t'i bëj disa marveshi, se ka bërë me gjatë një marveshi, me Sërbin. Pra, po ku qëndron hendikepi. Kjo është tema do më vonë opozitare. Falni, veç po duhet me lujtë të opozitën. Veç... Tashti, nuk kem të akuzu. Unë mendoj që kemi një Sërbi, e cila është agresive në kuptimin edhe ka Shikosovës. Mendoj që binomi Rusi-Sërbi, ndërmarja përbashkët e ushtrisë, sërbe, ruse, madje duke quajtur slave. Okay. Në përgjithësi, veç zotri Beqaj, veç më së ndërprej. Pra, mendoj që është tema ku duhet me na bashku neve me opozitën. Opozita, në fakt, nëse do t'eshtë taman opozit, në këtë rast, do duhej me i nejtë mrapa zotri Kurtit në kuptimin në përbolë Sërbisë. Pse, zotri Beqaj? Prej fusnotës, të demarkacioni, prej demarkacionit, të Zajednica, të marveshet dë dëmshëm në kurrisë Mitrovicës. Mendoj që janë veprime të zotit Beqa. Orbe, veç që tove... Na rrinim brapa, zotit Beqa, sepse jo, realisht... Jo, veç, jo, jo, nuk kem të... Veç të përfundoj. Na rrinim brapa, nuk keni dit. Nuk keni dit me mboj dialogun. Orbe, veç jo. Përbol Sërbis, mu vjen keq, vjen keq edhe nuk mujnë me toleru, po fjosin që nuk jena as pozita së opozitën e ti. Na fjosim, nuk kem dit. Fjosim, na kemi pos qeveri, edhe qeveria ma dopt nëse ka qenë, ka prun juje dhe ka pos për afrim të raportet me SBO. Na kemi një qeveri që nuk e shojmë na indicjet për afrimit raportet me Shtetet e Bashkuar të Amerikës, e kemi një qeveri që as nuk flitet për na njoje. Po më rejemi në... Cila njoje? Po jo njohi. Njoje që u bu, një njoje thuma që u bu në qeverisin juve. Am lehem pak. Në të vërtet në kishor morë me kun ministre jashme, ose me kun ministre. Njojet e Republikës e Kosovës kanë vazhduar gjithmonë. Mirë, për tash e kemi shtetet mos njohëse. E kem Kurtin e edhe Kurtin 2. A kemi na njoje? A pritet me pos njoje Kosova për i na shtetin 2022? Am pret tash. Po mirë, tema shkurt që ndo tema shumë të nishtë. Oke, se po flasim për tema tjera, ta përfundoj me këtë vazhdo zotë Rebeqaj. Veshtë në mirë. Vedem shkurt të lutem. Zotë Rebeqaj, këtu nuk mund të aluajmë rolin më falni të ignorantit të asë tjason. Ne e dim që i kemi dëmonë ca shtete të cilat... Ti po thusë ka të dohtë kur gjo? Veshtë pak vetë, tash që jetu më lamu përgjit. Ti asin joje se ki afru. Edhe Abdullah Oti ka pru një joje në pandemi. Ti vetë po përgjit. Kërgo kërë minister. Ti s'ki pos mundësia ende asë mu për afrutin një joje. A kreve, a bën me talon përgjit. Am pyte. Po përgjit. A ko një joje, po joje. Jo me filozofu. Ja, që shki qefti, unë së përgjit. Unë menoj që kjo. Kemi shtetet mos njohësje të bashkimit Europian. Të cilat ne dim cilat janë. Realisht, menoj që procesi njohjeve të Kosovës dhe agresioni ka shi, ta themi, i Sërbisë, ka shi njohjeve ose shtetëve të cilat, ta themi, andejën nga Afrika, cilat e kanë që njohë Kosovën. Zotri Beqa, sot i kemi një problem madhorë se sa ta themi një pytja po se jo. Realisht, as qeverit e kalume nuk kanë arrit për shumë me marë njohjen e Spanjës, Greqisë dhe shtetëve tjera. Jo, së kanë marë, së sja. A do në me... Po kanë marë, vesh pak, vesh pak. Kanë marë njohje tjera. Po kanë marë, sëpse ka qenë shtetit që është shpallë për varësia, edhe normalisht, oj, nuk është shpallë kokën vete, e ka qenë projekt. Tashtë, që ku përdu me mëri? Tashtë, na kemi, kjo nuk është vesh problemi qeverisë, kjo është të problemi joti, jemi, institucioneve, krejtve. Ne kemi problem me shtetet mos njohësit pashkimit Europian. Dhe realisht, kemi një parafrim të ministrisë jashtme, të ministrës cilën ta përmend, dhe zotri Kurtit me Greqinë. E kemi një vizitë zyrtare në Spanjë të presidentës. Apo, pra, kemi tentime cilat mendoj që duhet respektu edhe duhet me i po me seriozitet. Ta shi ti mundesh me lujtë rolin tonë si opozitor me thonë, kur gjë nuk është bo. Orber, orber, ne i mështesim nësi i vynë dima, po i mështesim në gjënjoje. Dima vetme, po ju është, mos me nashty drejt kompromiseve si Sërbija. Vetë vendosja ka fillu me ronë brosë që thotë publi pas zjedhjeve lokale. Si ju prej shkurtit, e din të tur, nuk u full me juve se na i kem numrat, edhe keni full në arogonësi në numrat. Tani, une mendoj që në raport me Sërbin, edhe në raport me një,
juajet, duhet me pas një farë unitetit fuqishëm, e ai që i ka fitu zgjedhjet, edhe me këta që si kanë fitu zgjedhjet, edhe me lëbu se cili që ka mundësi për me fitu një juajet reja. Unë nuk di shka të regon një krymin... Ti e ki obligim, se për ka shire u ligës, obligim. O kjo që është tjetër, mendoj që dolin të tema tjera, tem që së përfundon asnjëherë kjo, por derisa lëvizin gjërat, po të flasim për tema të tjera. Këto ditë të fundit në kuvendin e Kosovës ka pas debat të skenat cilat kanë qenë interesante për të po dhe në disa raste edhe jo fort të hishme në nga e çfarë ka ndodhur, ka pas kritika, ka pas edhe gjërat në ngjashme. Flasim për komisionet për hetimin e asaj çfarë ka ndodhur me energjinë elektrike, për vendimin e gjykatës së apelit tashmë që ka hedhur poshtë vendimin e ZRE-s për rritjen e çmimit të energjisë elektrike, por megjithatë ka një ankim nga ZRE-ja në Supreme, çuditërisht, sepse sipas institucioneve që merren me këtë punë, ZRE-ja nuk ka të drejtë të ankimojë në Supreme një vendim të apelit. Fakturat kanë ardhur edhe për këtë muaj me tarifat me rritje çmimit. Çfarë do të ndodhë tash e tutje? Kush e fitoi këtë betejë, opozita apo çfarë ndodhi? Këtë do ta flasim tash në vazhdim dhe do ta nis me ju. Zoti Beqaj, sepse si parti ishit që e niset këte iniciativ, sot si është qështja? Si është halli sot? Unë konsideroj se problemi me energji elektrike ka qenë një krize paralajmërume nga shtatori i vitit kaluar, nga lideri i Partisë Demokratike, zoti Krasniqi, edhe në vazhdimësi kem diskutu për problemin e që do të apret Kosovën në ditët në vim. Erdhëm të një situatë që pa një analizë konkrete, Qeveria Republikës Kosovës e mbështeti ZRE-n, për me ngrit çmimet, edhe pse Kosova pasi pam raportet e gjenerimit energjisë elektrike, mund të them që në periudhën e caktuar e kemi realizuar në prodhimin tonë gati mbi 90%. Kemi ble energji elektrike me një çmim jashtëzakonisht shtrejt, kemi shit energjit njëtën elektrike me një çmim jashtëzakonisht lirë dhe unë mendoj që kjo nuk shkon harmonizim. Partia Demokratike unë mendoj që në këtë rast e ka ngrit një shqetësim qytetarëve. Ne kemi po që ju e një shku në market, besoj edhe Arbri, edhe ju, edhe gjithë dëgjuesit po na dëgjojnë, e kemi një rritje enorm çmimeve. E kemi rritjen e çmimeve nga shporta familjare, vaj, çumshti, milli, sheqeri, krypa. Ne shtetet për rreth, për shembull Maqedonia ka marrë vendim që të paktën çmimet e shportës familjare mos të rriten, ti i subvencionoj shteti, kurse qytetarët i merren në ato çmimet. Në atë njëjtën kohë e ngritëm çmimin e energjisë. Po çka është anomalia kësaj situate, qeveria në farformë u mburkën me këtë fiturë që bëri me rritje çmimin në korrizë të qytetarëve. Partia Demokratike konsideroi se shqetësimi i qytetarëve është i drejtë, e çoi në gjykatën themelore, e fitoi lëndën, do të thotë fitoi në farformë u pezullu toksa, ndalesa, u pezullim, unë në këtë rast jam jurist, du mos me gabu, u bë një pezullim, i cili kish drejt me shkuën në apel, dhe shkoj në apel. Tani, e ka obligim në këtë rast, ZRE-ja ti obligoj kecin që mos na faturoj ne si qytetarët e Republikës Kosovës me tarifa të reja deri në vendimin përfundimtar i cili nuk di ç'u shko me qenë. Unë mendoj që ka me qenë frymën e kërkesë Partisë Demokratike, megjithatë nuk do të interferoj. Kurse ZRE-ja tash po flas, vendimi supremes nuk e ndal ekzekutimin e vendimit. E posh Instituti i Kosovës për Drejtësi tha që ZRE-ja nuk ka të drejtë të apelojë në Supremë. Unë nuk di, në këtë rast unë mendoj që apelet më ndodhin, po nuk e nol çështjen. Në këtë rast ZRE-ja obligohet ose në kundërtën konsumon vepër penale, nëse nuk e zbaton vendimin e apelit. Keci, nëse në këtë rast e faturon me çmim të ngritur, me tarifa të ngritura, konsumon vepër penale. Andaj, unë konsideroj që në këtë rast edhe pozita duhet një bu thirrje institucioneve që ti respektojnë vendimet e organeve drejtësisë. Unë mendoj që hapi parë që duhet me marë pozita është mi shkarku bordin e ZRE-s, është hapi maj vogël që me e bojmë, mi shkarku bordin e ZRE-s, me emru një bord tjetër, i cili do tjetë maj përgjeshëm në raport me kërkesat e qytetarve. Unë nuk do të flasë ma gjon, a ka fitu pozita o pozita, unë mendoj që kanë fitu me vendimin që ka bërë gjykata apelit edhe gjykata e themelore e Prishtinës,
me këtë ngritje që ka bërë, këtë padi që ka bërë Partia Demokratike, shqetësimet e qytetarëve, unë mendoj që kanë fitu qytetarët e Republikës Kosovës dhe duhet në këtë rast edhe pozita të përkrohë qytetarë dhe në vendimin përfunditor. Kundërtën, konsumojmë vepër penale gjithë ata që i thojë zërrese ki mirë, sepse edhe jarë për përsëritis supremja nuk e ndalën ekzekutimin e vendimit. Zoti Regjaj, që në fillim të herës kërë mori fjallin për të qështje, Zoti Beqa tha që ju e përkrat zërën për të rritë qeveria, e përkrat zërën. Mirë, vetë vërbosja në qeveri. Oshë një, doman, apeli ka dhonë ndales. E ka konfirmu ndalesën në themelurës. Mirë, da. Oshë një ndales. Dhe në këtë kuptim, kushtërot ty tja afitoj pozita a opozita, kjo është e pa qartë. Pra nuk jam i guzim shumë, si që është Zotri Beqa me po përfundimin. Pra nuk e di si do të ndodhë përfundimi. Pra nuk e kam guximin, ta thejmë, as intelektual, ma di as profesional. Edhe pse nuk i të takoj, pra nuk jam jurist si Zotri Beqa, edhe i takoj kretë një sferë tjetër. E para, e dyta. Ne nuk mund të luajmë rolin, ta thejmë të njerëzve të cilët nuk marrin vesh gjë dhe nuk dim gjë. Ka pas një kriz, ta thejmë, globale ekonomike, të naftës, të krizave të cilat nuk jenë tuk e ndodhër vesh në Kosovë, por edhe në hajan edhe në Evropë dhe në Balkan. Dhe, natyresht, ka pas edhe krizë energetike këtu. Okay. Bëdhe më trasim për të qëfar jemi tash, se që i kemi diskutu disa herë këto qëfar ndodhë. Në këtë kuptim, menoj që 80% të populatës nuk e prejkë, tash nuk për e them unë, nuk është fjalla ime kjo. është fjalla ekspertve, cilët i kemi dëgju, se nuk, asë unë a Zotri Beqa nuk kemi ekspert kësoj fafushet, energetikës, për shambull. Edhe pse këtash është Beqa kryetare, unë jam antar i një komisioni aty. Na ka vendosur subjekti për me shtyni çështje, besoj që do dalin faqe bardh deri në fund. Mirë po, unë mendoj që tot, jo unë mendoj, po këto e kanë thënë ekspertët, 80% e popullatës nuk e ka prek pra kjo rritje e çmimit, domon rritja e çmimit elektrike. Është një 20% që megjithatë ka argju mbi ta themi atë veç pak mbi atë 800 megavolt. Tash ne po flasim për 20% të popullatës. A janë të rëndësishëm, janë tepër. Me gjithat, një pjesë të pagesës ja ka subvencionu qeveria. Edhe tema kryesore që Zotri Beqa besoj që pajtuat me mu, e që nuk besoj që është njoftum shkaku, të thejmë që nuk është pjesë profesionale, të thejmë asaj ason, mirë po unë para se marrë dhe unë njoftova, pra Kosova tash rrezikohet nga përjashtimi, sepse ne kemi një fakt pavarësimi energjetik për Serbisë, nga organizata e cila nuk më kujtohet emri saksisht, mirë po në sot, si Republikë e Kosovës, pas gjithë kësaj që ndodhi, me gjithat rëzikojmë të përjashtohemi nga organizata e kësaj energjetike. Tash, veç një minutë. Menoj që duhet me e po në kontinuitet, sepse çështja energjetike, nuk është çështje një e 3-4 mujshit, më falni. Vetëm ta sqarojmë, se nuk është ideja që vendimi është kthyer mbrapsht, është pozitivuar. A duhet mu zbatu vendimi gjykatës apelit ordër, pe zërres, po jo, që të është pytja. Vendimi për rritje të çmimit nuk ka qenë i drejtë në përputhje me drejta njeriu, sepse është marrë vetëm për një etnitet të rastën marrë. Për shqiptarët dhe për të tjerët, por nuk e marrë për... Po, pra çështja qëndron te veri ju i Mitrovicës. Ka shkelje. Po. Ka shkelje ligjore. Po. Ka diskriminim, edhe në vendimin e zërejës. A duhet një zbatu ketë si vendimin e apelit? Po, shkojmë të tema. Që po të apërmë, jo, bre, të jo, një, a diko tema. Zëtëri Beqa, tema fatkesisht, është kjo, ka diskriminim. Orber nuk rritë energjia, nuk na kemi gjeneru mjaftushëm. Edhe ti edhe unë e paguajmë një pjesë. Zotri Beqa, kemi importu. Edhe ti edhe unë e paguajmë një pjesë. Ma pak se sa kemi eksportu. Veç pak, edhe ti edhe unë paguajmë më shumë se sa që duhet. Jo tash, po prej pas luftës, veç pak. Po tash e kemi edhe i tem shtesë, edhe i ngarkesh shtesë kemi. Veç, arrim që të pak e trajtojmë pak që të bashkë, kemi sa një kalimë në tema tjera. Realisht, kemi një ndalesë. Mos të flasim, fund dhe të thotë jore. Po, o qështje e vendimit dhe rejë, është e pavarë. Nuk o qështje e vendimit, se ministrija në përkocë, unë mendoj që dhe ministra Rizvanovi duhet me dhonë dërheqen në këtë rast. E ka mbrojt me emocione vendimin. Në këtë rast, ne kemë pos një ministrë që një kryministrë së thotë, i kemi nga 100 milion subvencion, e kemi një gjenerim mjaftushëm për konsumin e qytetarëve, edhe kemi rritje çmimit. Këtë të rritja së përshkojnë bashkë, edhe subvencionimi, edhe rritja çmimit,
Andoi, e kre, unë këtë ashtë përgjitë. Ajo që është përdorë, unë mendoj për këtë arsye në orë dhe komisionet të timore. Po, o rritje çmimi, o redukime. Ama nuk është frazë, kjo ka qenë alternativa vetme. Jo, po na ka dhënë ndryshi, ai ekipo raportet. A mund të shvesh vetë apo vetë lutna? Ai ekipo raportet e gjenerimit nga Kipu. Po, ai ekipo sa kena importu dhe sa kena eksportu. Ama bën. Kjo nuk po bën harmonizim. I kope i lezove shifrat e i hutove kretë. Jo, jenë shifra konkrete po flosin. Ne i kemi plotsu kriterit e gjenerimit 90% për konsumatorë. O, zëtëre besa, nuk kem të muhu, për gjepo si të mëllonë në kurë. Se më shtrajtu për kena, pëse më shtrajtu. Si të veprojt tash, zëtë i rejtë. Vesh pak. A du të më zvatu vendime a ju, Orber? O, është pykje tjesht kjo. Ma të shëti një pykje tra, a më një tash më përgjegjë. Para 3 muje, na i kemi pas 2 rrugë. Edhe i kemi thonë ku vend, i kemi thonë në formë transparente, para qytetarëve të Republikës së Kosovës. Janë 2 rrugë. Ose qeveria Republikës së Kosovës do ta marrë përsipër komplet subvencionimin e energjisë elektrike, sepse kjo nuk i ka ndodhur Kosovës, po i ka ndodhur këtë botës, Evropës sigurisht, mas shumëti. Ose do t'ja faturojmë qytetarëve, ose do ta bëjmë të përzier. Pra një pjesë do ta subvencionojmë deri një tarif. Dhe ne kemi arrit të konkluza një tarif të subvencionë qeveria, pjesën tjetër të paguajnë qytetarët. Tash po flasim në gjuhën objektive. Apeli ka dalë edhe po thotë, duhet me pasë ndalje sepse ka qenë diskriminus. Dhe në vendim përfundimtor. Po, dhe, një ta gjohë. Tash ti, nuk mund është ti, për shumë me thonë zëreja, duhet me dalë, ja, pse me dalë zëreja jashtë? Se na, është marë... Se ka marë vendim diskriminus. Po, po. Ama vendimi i ka dhënë xhepin e qytetarëve, koletën e qytetarëve. Kështu që qytetarët e Republikës së Kosovës, zotëri Beça, janë të diskriminuar tash e 20 vite. Ndro, pse pe vazhdon me diskriminim? Po nuk është e lehtë. Jo bra Orber, se kur kur PDK janë pozi, kryetori yt thoi ke. Mos më akuzon me vendimet e tua. Energjia shtret, na flaj 100. Ama vetëm pak, ti jetu më akuzon me vendimet e tua që qytetarët nuk e kanë ditë se është çmimi energjisë. Po po, kemi një ndryshim shumë të madh te ju. Besoj që ti pajtosh, Albin Kurti, kur ku në opozit, derken foltore, të ke është qmimi energjisë elektrike në Kosovë shtrejt, ne flajnë a mi që mërë. Mas 6 mujve, nuk e ka ndinë që të tërë e Republikës Kosovë. A jetu bo opozit, blanko, pa kuptim, a jetu dishtë me mujë e bëmë zëtë në dishka. Qeveria nuk ka analizë. Andoj, kemi gjeneru mjaftushëm si kek, kemi gjeneru edhe alternativat, e kemi rritë çmimin energjisë pa analizë, fitom të rritë që të dojnë të diskutoni, diskutoni. Edhe po bojmë thire, mos mi zbatu vendimet të organe drejtësisë, në favor qytetarëve. Ata them ato që është, qëre vendimin diskriminus për qytetarët e Republikës së Kosovës, qeverit e kalume kanë marrë që 20 jetë, falë për vlo, për qytash, bro, për qytash, për i vendim konkret. Po varion, o zëtëri Beqa, çaj vendim çfarë ç'është marr? Jo, bro, Orber, janë dy çështje të ndryshme, Orber. Qëre, ti sot me mu paguon. Orber, 30 milionë i ke votu vitin e kaluar, për i ke votu ti e ke çu dorën bashkë me listën serbska. E ke votue për me pagu qytetarët që veriuft. Ai ke pagué. O, Beqa. Edhe ti ke pagu. Po, veç ngon pak. Po jem ka folim për çështje tjetër, Orber. Ne zotri Kurti e ka thonë një gjë shumë qartë. Kam në ardh ndoshta puna, tash në asamblen me përfundu. Ndoshta më aq kyç. Pra energjin sërve të veriut. E shpresojmë që të mos vi, sepse nuk e dëshirojmë një gjatë tilë. Se nuk është mirë për Kosovën. Po, nëse na vim punën, do të mja bo. Tashti, ti po thuë, po pëse s'po mirësh me tashmen. Unë po mirën me tashmen. Që dy qesje dome. Ja, që më kaloj konkrete. Zotri Beqa. Ajo problemi madhë, po kemë edhe problem që e keni kryu tri. Tashti veç pak. Për problemin e kryu nga qeveria, që është e qëtë zilna. E keni bo është tema antipopullore. E i kushton lëvizëve ndosin kuptimin. Jo marr vllopi, jo kushton qytetarëve, jo lëvizjes. O i kushton. Se individët e lëvizjes ku përfitojnë prej kësaj. Po kem afera Berisha. Çfarë afere Berisha? Po duan po del pembron, pembron deri në niveli ministrave, pembrojn Martin Berishën. Nuk po aludoj kur gjë. Ktu. Ja duhet me lon, jo, duhet me lon deri te kemi ne për çartësim sidoc. A bëjmë ata shtrojmë çështën kështu. Nuk duhet më ndërhyjë në Sloveni, vesh minut. Para se ta shtrojmë këtë çështje, duhet me u pezullu vendimi edhe Unë nuk jam ekspert i kësaj çështje në kuptimin më modest fjalës. Mirë po, ja, e din, që to atë shumë drejt çka duhet më bëjë. Jo, vesh pak, vesh pak. Na sta mbron vjen e qeverisë, po ti e din që duhet mos zbatuhet. Jo, vesh pak, unë mbroj plotësisht vjen e qeverisë, sepse nëse ka vi. Ama vesh pak,
Jo ka vi të qeveris, ka qëndrime të qeveris, cilat i ka thonë për herë. Mirë pa, e që ka pa du me, se dhe fundi fundet jam deputeti Absolut. I pozitës, qëshjeti i opozitës. Në këtë kuptim, unë desha veç me mërit e qështja. Qëre, janë tre paranteza që shkurtimisht dujmi përmend. Cilat ju e keni bo agent të themi opozitare, respekt, vazhdoni në regull. E para, kriz energetike nuk ka pas veç Kosova. Një, dy, kanë qenë dy rrugë, rruga parë ka qenë, ose me subvencionu komplet për i bugjetit Republikës, ose me alon qytetarve, e kemi zgjedhë rrugën në ndërmjetme. Një pjesë e kemi subvencionu, një pjesë e kam pagu. Në këtë ras, mendoj që kemi marë vendimin më të mirë. Tash e kemi një vendim që ju e keni qutë të apelit, e cila realisht është e pezullon dalesë si duhet të qutë. Qështja është të ZRE-ja. ZRE-ja është organi pavarë, ju po thoni me shkaku. Kush e ka emëru ZRE-jën? Po, mirë dhe në rrejtë. Kush e ka propozu? Po, kush zgjedh? Në kuvend. Mirë, e unë jam shumë optimist që ne duhet të fokusohemi në shkarkimin aty dhe njerëzve. A deputetet? Edhe të ministres. A zgjedh deputetet? Absolut deputet. Mendoj që kjo do të jetë një kauzë shumë interesante për qytetarët. Por me ligj, zoti Beqa është institucioni pavarur. Me ligj është institucioni pavarur, por kur e kanë shtrajtuar energjinë, këta i kanë mbështet qeveria. Edhe doni ka promovu, ama unë ta thash pobre, se s'ki pas rrugë tjetër, zotri Beqa. Nga bre, Orber, a di që shku tuti, Orber, kriza o kun globale, po bajtona me ty. Ma thuj një rrugë alternativë, menaxhimi, dëgjo. Thu ma alternativën të. Vesh njo, menaxhimi, Orber, menaxhimi është i si cili qëtet veç e veç. I bjen se qeveria ju nuk ka pas menaxhim. O, jo, vesh pak. Një ditë thot ministri Moroti i kem doni 100 milion, ditën tjetër thot kur është që po shbojnë shkelje ligjore, thot na i kemi jep vetëm 30 milion. O, ma thuj alternativë, mos kritiko. Kekun e shtin me autorizon me ble keci energji. Bedo që si dohet ako me dole keci. Jo të ti, se ti nuk je minister. Nuk punon kek. Si dohet ako me dole shumë keq aty. O, shumë mirë. Aty kanë me dole humbje cindra milionave evro në domë qytetarëve të Kosovës. Dikush i ka fitu ato evro. Qëre jemë dy komisione. Metim. Nuk flas punë komisionit, nuk flas punë si dohet. Ama i kemi kriju dy komisionit. Jo, ka kuptim kjo. Qëre, ti e kryetar i komisionit. Propozuar nga ju. Propozuar nga Lëviza Vendosi që me e tu që është e në energjisë prej vitit 2006. 2006, deri? 2020. Nisë të realisht. Në anën tjetër, e kemi një komision i cili ka me etu qashtet e krizën e fundit. Apo, mirë. Tashti, pas shumë përplasje opozit, dhe sa i gjujtë të dhe ato kontat ku votohet. Ishte pami interesante. Regjia, ma shfaq një atë pami e lukë. Në regull. Këta për gjujtje. Në regull. Po për orbi. U modë u reformu orbi. Mirë. Pami në salë në e... Mja shi i orbi do gazë në cilë sa në të ranon krejt. Kjo është pami, në shfaq në ekran. Kjo është pami. Që ma salina të e mbrujt. Tashti, janë dy komisione. Mendoj që, po du me dalë në gjuë argumentuse, mendoj që edhe komisioni ku jemi pjesu në Veqa, po edhe komisioni tjetër, të zbardh gjithë detaj... Dhe zoti Beqa pas ka qenë këtu te kjo... Po, ta shvija dhe unë atë. Dhe orë për dollë me mbrojt kausën. Me mbrojt qmimin me shtrajtimin e qmimit. Menoj që e ka rastin ku vendi Republikës o Kosovës që trajtoj dy qështje. Mendoj që me qështjen e fundit janë tre dokumente që do dalin sheshe dhe do të qijet a i dele Beqe sa imja, a do të vim prapë në mision. Edhe do të diskutojmë në fund, dhe kemi nga viti 2006, që kemi shumë paregullësi, zëtëri Beqaj, që kenami bisedu në komision, e kenami trajtu, e kenami erorë. Komisionet kanë me kry punën e vetë, edhe kanë me pretendimet e mundshme prej 2006 dhe 2022 kanë me dalë para opinionit publik. Po flasim një qështje tjetër, nësov me morë përgjësi, se nuk je ma opozit, je pozit. Pyqje si ike, je ka bo shumë politikë. Jo, nuk jem të ike. Osh një vendim i apelit. ZRE-ja ka qunë supreme, supremeja nuk e nolë ekzekutimin. A duhet qytetarëve të Republikës Kosovës mi u faturu energjia me rritje, apo me e zbatu vendimin e gjykatës? Zotri Beqa. Edhe ju duhet me dhoni qëndrim, nuk mu i kësoj si e pushtet. Dhe duhet rikëthimi mjetëve për ata që kam pagu mjetëve. Edhe duhet qdo cent mi u rikëthy deri në vendimin për fundin. Vesh një minut. Qytetarëve. Unë nuk jam jurist, kjo është ndales. Ndalesa nuk nënkupton që është akt përfundimtara, po. A o ndales, ty t'ka ndalu dikush me mori veprim. Ti pra po faturon me qmim qëtrejt. Po, sepse mu nuk ma ka dhonë vendimin përfundimtara. Po t'ka ndalu,
veç pak. Mos ti vet pe thun dalesë. Veç një minutë. Un thash nuk jam ekspert i kësaj çështje. Është interesant ku ta kuptova shumë mirë kuptoj. Ama nuk jam tu zon gusht, un po ta them pa modesti, nuk jam ekspert. Ja, di se ka zon, po do më përgjigj. Jo, un po them një gjë. Se nuk e di që se un po them që mos e ama ti duhet më kuptot se tramandote ti këto është shumë mirë. Veç lutem. Un e thash që është fillim edhe u bona tepër i sinqert. Është tem thash antipopullore e para, e dyta. Thash, kemi, nuk kemi pas zgjidhje tjetër, se unë po flasë dhe para qytetarëve, zotë Ribeqa, këta më dëgjojnë edhe këtu. E para, ka qenë me subvencionu komplet nga buxheti Republikës Kosovës që është e pa mundur në të jetin. E dyta ka qenë mja fotoru krejde që ka qenë shumë problem. Po si do më të ndryshë i bravar bra, edhe e treta, na kemë gjeneru mja ftushën. A veç pak bre një minut. Dhe e treta ka qenë me bu një mix, edhe me subvencionu. Menoj që kemi bu zgjidhjen e duhur. Pavarësisht, veç pak. Me pa qenë informuar sot, po informuar nuk e kemë pas sot parlament. Sepse gjendja në kek, në gjenerim, edhe në kërkesa ka qenë ndryshi, në import dhe në eksport ka qenë ndryshi. Edhe tash kur komisionet kanë me kry punën e vetë. Ne kom e nadol. Ama që... s'mlo a bebe që ave që tu folja dhe... Apa bëjmë një tim... Po ti s'pe mbyllti, ti nuk pëthu qëndrimin. Ama unë të jemë të ta thonë qëndrimin. Unë pëthëm, pavarësisht, që ka vendosë në të ardhmen, ta themi... O, derin vendim përfundimtar, unë mendoj që veprimet, ta themi edhe të qeverisë, edhe të zëresë, kanë qenë në rregull. Ta shti mund të evidentohet në kuptimin e liqëmërisë në dënjë shkelje, me plot kuptimin e fjallës, në tarë, nuk e di, ndoshta. Shemnatë. Asun, thash, nuk jam i guximshëm. Mirë po, unë mendoj që edhe nëse evidentohet me plot kuptimin e fjallës, ka qenë e vetë një rrugë dorëse ta themi. Unë mendoj Arber, ti mendoj kështu. Unë mendoj alternativën, zotëri Beqa, në regu. Ma thuj alternativën e partijës, ajo e mësë mikë. Mësë mikë, ti aja mësë mikë, ja thu ma më njerë. Po. Ma thuj alternativën, sikur ta themi ju keni bota qeverin hi, apo? Ma thuj alternativën e partijës demokratike, qysh kishë vepru tash? Alternativa e partijës demokratike ka qenë prej statorit me marë seriosisht çështjen e energjisë. Me marë seriosisht, me ngrit gjendjen e zakonshme më herët, me menaxhu situatën në mënyrë perfekt, me ditë sa gjenerojmë, sa importojmë, sa eksportojmë, realisht me këto çka po thojmë, edhe në asnjë mënyrë mos me dëmtu qytetarët e Republikës së Kosovës. Qysh? Po na kemi gjeneruar dikon 900.000 megawatt energji. Po mos i numrave se di që... Jo, dhe që, mund është mi në web faqet kekut. Po i kam hive, i kam ledzu, po mos i në se si mirë që do. Mirë, Orber, kemi roste, kemi ble energji, kena ble energji, Orber, kena ble energji, 350 euro, tjetë në urë, kena shite energji, 400 euro. Qka do të kishit bërë ndryshe? Qka do të kishit bërë ndryshe në situatën, qëfar ishte me krizën energjetike. Vetëm shkaka alternativë. Dëgjoj, tani në qytetarë do të thotë ju. Alternativa Partisë Demokratike ka qenë e kundërtet me këtë çka ka thonë vetvendosja. Ne fillimisht thash, kishim bërë remont me ku? Kishim kërkuar se aksionar ose qeveria 100% e ketë. Ai që bën atë një vit remont me ku? Kishim marrë mosa me ku? Kishim bu kontrata me ku, me blerët energjisë elektrike. Jo, nuk i kishim, me një fjallë, nuk i kishim ngarku gjepin e qytetarëve. Po qysh? Me veprime para proke. Jo, ati kur e keni... Ajde pëthu një muj ma erë. Jo, një muj. Kur? Po qeveria duhet çdo ditë me konë syqirë. E kemi njësinë e monitorimit, ku jenë 5 ministri që bojnë monitorimin e ndërmorve publike për mes njësisë. Duhet me ditë gjendje në kekë që shoshtë, me po gjendje në qëmyri, me bu bashkëpunim me regionin. Qështë ka bu Macedonia? Qështë ka bu Macedonia? Qështë ka bu Shqipria? Qështë ka bu Molizi? Po asë njoni se ka shtrajtu rrimin në ndonë qytetarve. Ne nuk e kishim shtrajtu rrymën e energjisë elektrike. Ne qëndrimin të në kemë thonë përmese komisionit e në këtë rast, përmese zotit Shola që ka qenë komision për ekonomi, ne kemi pos edhe kauza jo në realishte ka qenë edhe këj komisionit i murë dhe do t'i presim raportin për fundimtare. Se do të flasim edhe... Nuk më dhe kur farë alternativë, veç e kip shtia që shdintim. Jo, Arber. Alternativa jo nuk unë me i siguru qytetarve energji elektrike 24 me 0. A di ku ka shku është problemi me menaxhmentit, nuk ka problemi i deputetit kjo. O, zotri Beqa, po mundohet me full me gjuhën më argumentuese të mundshme. O, zotri Beqa, çmimi i energjisë ka shku lart. Qysh i kishe siguruar? Mirë, e ka folur. Jo, dëgjoj, je shumë gabim. Pse jam gabim unë? Kecit nuk po intereson ku harxhon qytetari energjinë, po
janë ndërprerë nëse se pagun. Qytetarit nuk intereson ku e merr keci energjinë, keku se kanë obligim i afruar energjinë. Qeverisë duhet më interesu që qytetarin me e furnizuar ekonominë tonë familjare 24 orë dhe biznesin me energji. Po, unë po të pyes alternativë si duhet të sjell prapë. Kriza energjisë elektrike veç në vend pajtuar me orbrin, ka qenë globale. Po fatkesisht qeverinë tonë kanë zonë gjum në raport me qeveri tjera. Po se ka zonë gjum. Halon gjum. Halon gjum qeveria. Bindu që alon gjumë këtë pisë. Unë dhe të marrë veprimin e durë, është vetërim, veprim antipopullor. Jo, është antiligjor edhe antipopullor orber. Po, unë nuk e di, është antiligjor. E shojmë epilogin në fund të edhe të komisionit. Unë bëthëm, është vendimi edhe epilogin e fundit. Një pjesë subvencionon qeveria, një pjesë pagun qytetarë. Orber, o të merë ati, orber, kanë kesh përdur 4-5 vetë. Po, sens kanë kesh përdur, kanë kesh përdur cindra miliona. Veç gënje e shtratë. E shojmë orber, orber e shojmë. Po, bre, po. Bindu që dhe të shojmë. Ama do të dalim prap debatë. Ndom qytetarëve të Kosovës në kesh përdur cindra miliona euro. Kush ka kesh përdur? Kanë kesh përdur ata që kanë menaxhu krizën. Kush? Krizën energjisë. Kush? Orber, me ble, orber, me ble energji në pik me 350 euro. Në kod pikut me shi 38 euro. E ki marveshjen që e ki bo vetë, që me të bo? Që si ki bo marveshjen, i bje ma e rëti. Jo, në krizë nuk vlerë marveshja. Jo, vlerë, vlerë. Në gjendje që ashtë zakon shpës vlerë marveshja. Orber, nuk je përgjes direkt. Jo, je përgjes indirekt. Me shtumën e juj, na godit një mire. Jo. Kur shpallet një gjendje e zakon shpës qeveria, nuk vlerë kontratat. Nuk vlen arbitrazhi mi frigu qeverin. Po aty ka pas njerëzit që nije, jo nije në bashkëpunim të interesa vë gjepa për të individit, jo tonin orber. Nuk jenë qeveri, orber jenë parlament. Nuk i dinastia sune si dotat, po popli jo ka vunë këto. Guzim në volë që shpeki ti. Po ka vunë popli orber. Po thu kanë vjell. Orber, u rrit qmimi energjis pa pas nevoj, më rrit, sepse nuk e pas nevoj me ble krejtat energji. Nuk, po të na nuk ka pas nevojë se na kemi gjeneru. Na Kosova ku ka me ndome. Kemi gjeneru, mjaftushim për kërkesat. Kush ka gjeneru? Kosova. E kemi problemën me gjenerimin e energjisë elektrike. Qëre pak, informov nga ofër. Se si kini rrit, e kini udhejsh këtë vjetë 20 vjetë. Jo, marë, jo i kini pengu projektin Kosova, re? Kur, s'kemi pengu. Po, jo i kini pengu këto projekte, o orbe. Jo, marë, qëfar. Flosim kur t'je kua. Jo. A thasim edhe për një çështje tjetër, e cila po kërkon një zgjidhje. Në fakt, për këtë tajt janë paralajmëruar që do të ketë protestat e një grupi qytetarësh me kërkesë për t'u lejuar tërheqja e mjeteve nga trusi për shkak të krizës me rritje të çmimeve. Fakt, inflacioni ka kapur shifra dyshifrore, është një rritje e çmimit të produkteve esenciale dhe gjitha të tjera, dhe dorën zemër, të cilat në një farforme po bën vështirë të përballueshme për qytetarët e këtij vendi. Zoti Rexhaj, ju si vetëndosje po thoni që është e panevojshme dhe është precedent i rrezikshëm që të lejohet tërheqja e mjeteve nga trusti, ndërkohë cila është alternativa për këtë ngritje çmimesh që kemi të përditshme. Në fakt, neve qytetarët e kanë bërë pra tërheqjen e 10% të trustit, nëse heqin edhe 25% apo 25 dhe 30, kështu është 30 që po e llogarisim, po bëjnë 40%, po ju mbet edhe 60% e trustit. Në fakt, unë kam përcjell debate, mendimet të ndryshme rreth trustit, se unë deputet i Republikës së Kosovës. Kam kërkesa të themi të përditshme për të dhënë votën pro trustit, dhe këto mbi bazë auditore, nga 8 deri në 9 vetë në ditë më shkruaj, gjë që i mirë kuptoj në plotni. Mirë po, unë nuk mendoj që është zgjidhja e durë edhe më e dura për Republikën e Kosovës, sepse ne duhet mendojmë të themi edhe për moshën e shtyrë dhe për penzionimin ton. Unë e ka marrë një tabelë këtu, është interesante për me pa, është mirë me ta dërgoj e vendosë ndoshta pas dijes do të kemi mundësi teknike. Dërgo mase po, kemi mundësi teknike. Apo, dhe në ndërkohë mund të shihni pra shifrat, përqindjet, të numrat e qytetarëve nga sa përqind edhe sa të holla të rreshin prej trustit. Dhe është interesante, ja ta dërgoj. Okay. Veç atë pjesën lartë hiqe, para se ta dërgoj se shqiet një. Në regull. Mendoj që çështja trusi fillimin si tem, ishim duke diskutu edhe Majdarin, është ajo që do të themë, unë është anti të themi popullore, me plot kuptimin e fjales, sepse qytetarët me gjithat ka nevoj për mjetë. Dhe vendimi i grupit parlamentar të Lëvizjes Vendosi është për të mos e votuar në kuvent. Ne mendojmë që ka forma të tjera të subvencionimit, qoftë edhe të themi të mendimeve të veprimeve opozitare, të cilat mund t'japim, për shembull ta subvencionojmë
qytetarin në këtë pikë, të ndimtimojnë ndërmarjet ose prodhuesit vendor, për shkakun siç ka ndodhur me bujqit ku i kemi subvencionu litrin e naftës, ku i kemi rrit, ta themi, 100% subvencionet për bujqësi. Dhe në këtë kuptim, mendoj që ka gjithmonë rrugë të ndërmjetme në kuptimin asoj që të mos krijojmë precedent, sepse dora në zemër, nëse e bëjmë të rreqin në 30% që tjetër, ne do të shkojmë në 40%, dhe se cili qytetar të Republikës së Kosovës do t'i mbetet pra trusi 6%. Dhe zotri Vishaj, për fund, me qenë se jemi tashmë në fund të sezonës, pra po hymë në kohën e verës, dhe unë mendoj që nëse bëhet rreqja në këtë kohë, unë po e them prapë, unë e di që tash në komente poshtë janë ato cilat më linçojnë mua. Mirë, po kjo është e vërtetë. Pushime, pra, o janë pushimet, dhe nuk do të kemi. Do përdoren për luks. Pra, nuk po them për luks. Një ata qytetarë të cilët nuk i kanë mundësi, sigurisht që do t'i përdorin për Kosovë, se s'kan mundësi me shku fare në pushime. Mirë, po një pjesë e parave un kam frikë edhe të 10% që ka dal jashtë kufive. Tash dikush mund më thon, po ato janë paratë mia, un bëj çfarë të dua. Derisa janë paratë mia, është trusti im, unë vendos për paratë e mia. Un prapë them kam të drejtë legjitime. Mirë, po kjo e drejtë legjitime, ndoherë institucionet, tash zotri Beqa ka dështë ta mund me lujt pak rolin e populistit të, me mësut mu ma shumë. Mirë, po unë mendoj që veprimi dur i një qeverie është me mbrojt trustin. Dhe së dyti, unë mendoj që veprimin katastrofal, ndoherë që e ka marrë dhe që ka shkaktu, precedent është veprimi Abdullah Hutit. Sepse Abdullah Hutit... A i ki të rejtë si mjetët nga trusti? Po, edhe do tjerë të rejtë prapë. Mirë, po, mos arroni, mundësit e mija ekonomike, dallojnë prej atyre të cilat kanë. Jo, ideja është kjo që sot po e kundërshtonin ndërkohë shumica dërmuzi ka tërhequr edhe në parë. Veç pak. Unë mendoj që prap, nëse bëhet kjo, unë do t'i tërheq, po e thon publikisht. Domo nuk po e fshi. Mirë, po ajo çfarë po them unë është kjo, është gabim me plot kuptimin e fjalës. Tash ti dikush mund të ketë mundësitë më të mira ekonomike. Po. Mirë, po mos harroni që nëse e vendosni atë dhe e shihni se sa qytetar kanë tërheqë. Sa qytetar për shumë heqin i tërheqin nga 30% 240 euro, sa i tërheqin... Sa të nabija jo, t'ja dhe fjallë të zotë Beqaj. Orbere, realishte, Orbere tha që në këtë rrasë zotë Reqa tha qëllimi ose detyre për shtetit është me mbrojt trusti, në mendoj që në sigur t'i kishë kry objektivat e veta, po pritjet e qytetarve qeveria, nuk ishim orë të kjo sidoat, sepse nëse kishim pas në një zhvillim ekonomik, apo kemë pas një stabilitet të qmimev, nuk kishin kërku qytetarët me këtë formë e trustin. Po zoti Beqaj, rritja bugjetit është... Ne motje bongës botnore. Motje bongës botnore. Po brenda kësa ka një paradoks me këtë rritje bugjetit, rritje qmime... Shkojme, është rritje globale. Orber, jetë dythi shumë qmime. Duhet me po Kosovën. Jo vetëm në kontekst në brendë, po fisi janë edhe shtetë të tjera. Orber, unë e t'jem përgjes me full për Kosovë. Po jo, unë nuk e shoh Kosovën, dyqysh se anje kozmike. Unë e shoh Kosovën se na duhet mi kry detyra tuna. Qytetarët në rrethonat që jemi, ku nuk e kemi një platformë konkrete të zhvillimit ekonomik. Zotë Beqaj, sa blej naftë, një është 70, a? Dëgjo. A u fojë i qeverisë Kosovës, a? Dëgjo, nofta bërësë. Ja, bërësë. Por na mune me ble, na tash kemi, nuk përdu mi të nofta. Na kemi sëtë si dota, kur Ministria Punëve të Brendshme, delë që ka ble noftë për Rusisë. Së du në krejtë portalet, po nuk du më nëllë kitim, ato do të du të me dhonë një interpretim qeveria. Kur krejtë bota i vendu sankcion e Rusis, Kosova blen naft për i Rusis. Po me gjithat po flasim për momentin për trustin. Jënë mjetët qytetarëve të Republikës Kosovë, zoti Reqa. Qytetarët kanë drejt mi kërku mjetët e veta. Propozimi Partisë Demokratike, respektivisht kur ishte i zotit Hagjiu, deputetit Galatë të Partisë Demokratike, projekt ligji për të rekjen e mjetët nga trusti, ka qenë kërkesë të qytetarëve të Republikës Kosovës. Oshë kërkesë të qytetarëve të Republikës Kosovës. Nuk oshë që të simi ju të jemi, a shkojnë pëshime qytetarët. A ka nevoj me ble mirë, a ka nevoj me shkullu mirë, vetëm pak, lutëm. Dhe gjo, unë e thomë me ndimin ta. Orbi thotë që se gjysore... Orbi thotë që nësi doatë kështu. Thotë unë
nuk do ta votoj, por do t'i tërheq. Por do t'i tërheq i mjetët. Kjo për mendimin tim nuk është shumë. Por është subjekt. Nuk është qërë, unë... e ndershme. Unë kisha kërku nga Orbri, kisha kërku nga Orbri që ti përkrohë qytetarët që si dohet, ti tërheqin mjetët, nëse shteti urkon ndërkohë zhvillim ekonomik, një pjesë tyre atyre që kanë një shumë vogël ja u kompenzojnë. Okej, mirë, më shfaq sepse këtu nuk po shihet, po e kam këtu. Deri në 10.000 euro tërheqe ka 30%. Po. Deri në 30% të popullatës. 30% të popullatës. Deri mbi 40 mbi dëgjoj. Statistika cilat dhe nuk çpo cila është popullësia me po cila është përfitimi të rëndë kontributit shumë të rëndë individuale. Ata që i ka den 10.000 euro, çfarë ke dashur të thuash? Të mundën 30%, që i bje 3.000 euro. Po mund gjenë solucion. Ai që ka, ai që na për shembull, unë Orbri kem drejt me të rik deri në 10%. Kurse ai qytetari që i ka vetëm 10.000 euro ka drejt me të rik 30%. Që me bëni far balancimi mes Orbrit, Hajdarit dhe vetëm qytetarit. Vetëm çfarë deshë thua me këtë tabelë do të rrezë ai. 10.000 euro aty. Për shembull, është çorkë. Dakor. Për shembull, për shumën 52.000 për 52 euro që realisht i tërheqin qytetarët, realisht do të thonë janë numri përfituesve është 248.000 ose 30% e qytetarëve. Për shumën që i heqin 240 euro, po duhet të thonë ku është shumica e qytetarëve. Janë numri përfituesve është 377.000 e 398 vjet. Nëse do vazhdojë ta shtyti, më duket ma kuptove idenë. Në për shumën e mirë dhe qytetarët me të kuptuar. Orbra ata po duhen analizë, po duhen jetën e veta. Jo, dakord, vishë. Po kërkojnë, o është ide. Po kërkojnë, unë kërkoj prej teje. Unë nuk jam analfabet me po që të fort. Po kërkoj prej teje me lobutë deputet televizës në vendosja që më votën 302 euro që përfitojnë nga pak zotri Beçaj 51.219 qytetarë. A je me përfituar, mos me përfituar. O, një minutë, këshore ta shkumbrim, zotri Beçaj. Janë 4, ata që i marim nga 4.834.000 euro, janë 9.384 qytetarë. Veç më rrinë këtu për duhen. Në Orbri marim qëtu. Pro, qëtu, po saksisht qëtu për duhen me ta fanë. Në Orbri. Janë 5.145 qytetarë, të cilët më falni, janë 5.145 euro që i marrin, janë 3.611 qytetar, janë 5.649 euro që i marrin 2.700 qytetar. Jo, ka të thash unë i të rejqë, se ndoshta dhe nuk i të rejqë, kjo qështje e imja. Êshtë personal. Vesh pak, po. Jo, vesh në gëni. Pra, nëse e shojmë krejt në total, për mi vlerën, do më dhonë, 3.000 e tutije, po e marrim, që i të rejqin, nëse i logarisim, janë numri përfituese 51.211. E nërtrimi? Veshpak, ta shumë të të mri. Për, vesh më nëmërani, 51.211, 9.384, u bënë në 60.000, 3.611, 2.700. E në të shumë, zotri Beçaj, që thonë jo, adin, të 3.302 janë 377.000 qytetarë edhe çfarë duhet mi përkohë? Veshpak, se çka ka më shumë ti nevojë. Veshpak, janë 248.000 te 240. Sepse, po du me thonë, është a diçka deshta me thonë me këto zotri Beçaj. Kështu. A për 20.000 qytetarë, të cilët i marrin 3.000 për pjetë, jo 20.000 qytetarë të Republikës së Kosovës, të cilët e marrin këtë parë. A den. Unë nuk mendoj që duhet me dëmtu për 20.000 qytetarë, se ato janë trusi yt i imi, pra i funksionarëve të mbajtë të shtetit. A ke me votu tajtën? Unë vota ime do të shkoj, në tajtën nuk e kemi. Ja, po është në vend. Në këtë javë në komision, për ekonomi, ku është i ftuar deputeti Agjiu si sponsorizues, po njëj kisha thonë Orbrit. Realisht, qeveria mor një vendim, mi avdo ka 100 euro edhe but bajak. Shikni, jo, kjo është me po në lakuritësi. E ta shporët e veta nuk mi përkro. Edhe po thuj Arxhon Deti, po Arxhon Deti e koj Arxhon në problemi ti në Orbër. Se unë e ti e ken pogën që la mundëso me shku në Deti, unë e ti. E kena pogën. Ai qaj 300.000 shi se ka pogën. O mundësi mi amundësu, o shmir mi amundësuna. Vesh pak, jo 20.000 qytetarë, zotri Beçaj,
që i kanë mundësit, ta themi... A ne pjam dalojmi 10.000, që vetëm ta 10% që kanë mundësit 4.000 të poshtë, 3.000 të poshtë. Kretë ty me ndalu, po nga, në kuptimin... A dhe bojmë kompromis. Këta që i morin 3.500 euro ma poshtë, ku sjemu në tipi i përkrojmë, këta ku jenë rrëth 350.000 qytetarë. Edhe ne shka ke poga ma të moja, së primorin. Zotrebi, se ju nuk jem ekonomist, edhe nuk e kam fundit. Po flasim bazë ligji që kemi lexuar dytë, që kjo tabelë në mes vetë magjit të Partisë Demokratike. Ama lejon pak. Qëre, jo 20.000 qytetarë të cilët i kanë, ta themi, ndoshta kushtet mesatare dhe optimale, dhe i marrin ato 20.000. Pra, unë nuk mendoj që për shkak të jetë, më duhet të dëmtu trusti. Ç'kjo është përgjigje. Unë mendoj që në lakuritësi, kundërtën jam ka çomone. Jo, unë thash që trustin më shumë ka qytetarë të cilët nuk kanë, nuk mujnë ambetarizme. A ka rrugë Kosova ma vonë, kur kem një stabilitet ekonomik, mi kompenzu të pokën që 350.000. Me gjithë rrugë, me gjithë rrugë. Na keni lonë një këshyre, na kalonë Abdullahuti, 100 milion euro. Orber, unë e ti kemi të rekë porët e trustit, unë i kom të rekë. A i ke të rekë porët mjetet e trustit në kalume. O qështë i privati. Unë i kom të rekë, a i ke të rekë ti. O qështë i privati. Po që privati, ku po vjenë deputet publik. Unë i kom të rekë, Orber. Po e pranoj, zotë i regje, që i ke të rekë. Kalumen. Po. E pse tash so korekt mos me votu, Orber? Me shpak. Qërë tash më thukap në bodhë. So korekt për qytetarin, jo për ty. Ti duhet për hatër qytetarve me bukit dhe prit. Edhe nëse bjen pak ndesh me politikat e qeverisë. Qërë, nuk është qështje politikave të qeverisë, o qështje bindës. Qërë beshaj, ti... Kjo nuk o kërkese Partisë Demokratike. O është kërkese qytetarve të Republikës Kosovës që janë e the e vetë janë rrëth 400.000 qytetarë që po përfitojnë. Po i pyjë dhe pak ma erët, a do të votoni? Unë po e deklaroj, unë do të votoj ashtu si që vetën, grupi parlamentari i Lëvizjeve Vendosje, pra do të votoj kundër kësaj. A po kupton? Po po. Kshire, mi të rek mjetet, me votu kundër kjo është e pakuptim të Orber. O zotri Beçaj. S'ka kuptim. Ai të rreq mjetet as i të rreq. Po s'ka logjikë ti Orber me votu kundër trustit. Mi pengu qytetarin, nëse fito kauza e qytetarëve në këtë rast që pi promovon opozita, ti tani më shku me ata për fitues. Jo e dini, ju po ngrit një kauzë, jo veç pak. Unë u bëna real. Kjo çështje nuk kalon pa votën tonë. Vesh në minutë. Na pretendojmë që ka me votu, po, ka me kalu, po edhe me votat e juve. Se ka disa deputet, edhe nga mazhoronca që kanë deklaru ke me votu. Ti po foljat për vendosja, do të kanë deklaru, na i presim. E presim jove në arshëm. Po, i presim edhe... I presim. Zëtëri Vishaj, për lëvizin e vendosja flasur... E mëndaj që i bojnë nërë, i bojnë nërë edhe qeveriste se votuj. Mëndaj që i bojnë nërë. Osi bojmë nërë, kur zhok t'i vendin... Osi si do të ronë Orber, adel në erë në shërë, adel në erë në fshat më shku, adel në erë mi po qytetorë të fargjendit mi rush mi e tuj. Sa popullon, bosh, këto, adel në... Atër du të mi përkro, Orber. Unë menoj që kjo qështje, nuk je për me folë për lëvizin e vendosja, për votën tonë. Jo, se kemi tash jenë përzine votat, se kanë ru votat në zjedhe lokale me qëndrore. Tash i kemë bashkë, na dhe të flosim për qytetarin. Jemi në mundat të fundit, regjia, mi shfaqni edhe pamjet e protestës që ta përmjën parlamentare. Për grupin parlamentar të Lëvizjeve Vendosje, flasun që shleti për të PDK-s. Absolut. Apo kupton? Nuk e marrë atë pretendim. Unë e thash vendimin e grupit parlamentar të Lëvizjeve Vendosje. Unë e pres thash që... A mund këtë ndë një brënda grupit? Unë nuk e besoj, unë besoj në grupin parlamentar. Unë e pres, nuk do të që pres, unë... Mund të pret, sepse është kauze tyne. Po, e drejtë e deputetit individualisht vota. Mos ngrit një kauza, që e shfrytëzoni do të votoni një kunder, këta do të votojnë për... Dobro, Orber, Orber. Qeveria nuk... Po me jo ka lypë, nuk o ka lypë lëmosh. Sepse ato pore i mërti, edhe shkën deti, edhe në regullë. Orber, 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 vesh një minutë. Besaj. Qytetari nuk po kërka lëmosh. 20.000 vetë. Qytet... Jo, Orber, 350.000 vetë kënë me 3.000 euro. Edhe kjo që është embedet për të pa. Orber, qytetari për kërka mjetët e vete, a jo lëmosh. Unë të kemë obligim ja mëjshumit të rek mjetët e veta. Këto pamit që pëshojmë në ekran janë komendu shumë. 51.000 vetë që i kanë beshaj me 3.325, so, okay, so, 51.000. Hisi njerë këtë përgjë. Vesh pak gjithë të lutëm, ja jam go. So që të tafë të fitoj? Ja, që për të kalëzaj, sakësi se o fjollë publike. 51.000 vetë që i kanë, me shumën 3.302. Në fakt, 377.000 vetë që i kanë me shumën 240. 240? I ki informatët e pasokta, se ata që i kanë 240, i kanë 10.000 euro, 10.000 euro i bjen me të rek 3.000 euro, 30%, mu ty i të rekim 10%. Orber, është mirë me ledzu, ma mirë atë farë propozitë një që. Qita në televizor këta, po... Jo, jo, nuk u po, kur zosh ka qitë të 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 të
Po është mirë me për kro. Jo për vota. Në një rast tjetër. Po për qytetar. Po shpresojmë javën tjetër mund të flasim më gjerësisht për këtë çështje. Javën tjetër pritet më kohë në seans. Javën tjetër. Javën tjetër do ta shohim epilog kështu lexova sot që gjatë javës do të jetë në komision e pastaj do të jetë javën e ardhshme në seans kuvendi. Regjia lutem tashmë shfaqni pamjet e protestës së bashkimit sindikatat pavarurat të punëtorëve të sektorit publik në Republikën e Kosovës. Ishte një numër relativisht i madh i atyre që protestuan dhe u komentuan në forma të ndryshme. Zoti Rexhaj, çfarë thon për ju këto pamje të protestës së para pak ditësh në sheshin e kryeqendrës? Po është një protest e sindikatës e zbashkut, pra. Jo, si është e zbashkut, bashkimi sindikatat pavarur të Kosovës, BSPK-ja, ku është zbashku edhe të tjera atë? Mendoj që problemi të qëndron tek ligji i pagave, e që mendoj që ministrin brendshëm Gjelal Zveçla ka deklaruar që ajo së shpejti do të vinë kuvendin e Kosovës. Natyrisht, unë e mirë kuptoj në plotni këtë protest, nuk e shoh në kuptimin si protest kundër qeverisë, është protest për, do më thonë, të drejta të themi të tyne në kuptimin e pagës ose gjepit të sektorit publik. Me qenë se Ministria e Brendshme e ka kaluar këtë ligjë, besoj që zotri Beqa është në djenjë të kësaj, tash është, ta themi, shoqënia civile, pastaj do të vijë tek komisionet e përhershme parlamentare që të diskutohet, dhe mendoj që deri kur këta... E ka draftu Ministria e Punët Brendshme? Po e ka kalu, më duket, nëse ka informacionin. Kjo që nga lajmëri nëse e ka draftu dhe nëse ka kalu? Kjo do tjetë, dumon, shpeti tash edhe në komisionet parlamentare. Ministri... A është dyrtarit të direte që është draftu nga Ministria Punët Brendshme? Unë thash është duke, dëmën tash kalon tek shoqënia civile. Që i bie ka përfundu punën Ministria Punët Brendshme? Është në hapën e fundit, në takimin që kam bisedu me zotrin Zveçla, a im ka thonë që është në përfundim, dhe do të dërgojnë tash në diskutim publik. Kjo që nga lajmë, kjo që nga lajmë që ka përfundu nga Ministria Punët Brendshme? Dhe në këtë kuptim, së shpeti, do ta kemi ligjin për paga, besoj, do më thonë, deri sa ta kanë të rinë shtator kanë kërcënuar. Besoj që dinë shtator ato do të kemi në komisionet parlamentare. Besoj që do të na mirë kuptojnë e pastaj normalisht do të kemi diskutimin edhe në komisionet funksionale, edhe në kuvendin e Republikës së Kosovës. Dhe mendoj që është domosdoshme që ta kemi ligjin e pagave, një ligj që cili është dorëzu dhe shqetësimi im fakt është për te kësaj. Unë shqetësim, po flas në emrin personal, shqetësim e kam ta themi që ligji duhet të jetë i drejtë për gjithë, edhe ligji i pagave, po të jetë edhe ligj i nivelizimit, me plot kuptimin e fjalës të pagave, në kuptimin edhe të rritjes, po edhe të nivelizimeve, dhe në këtë kuptim që të përfitojnë nëse qytetarët, po të mos diskriminohet ndonkush, e të na dërgojnë në gjykatë kushtetuese, pastaj gjykata kushtetuese të na hidh poshtë, e të na çajë një. Zotëveçë, përfundimisht zotri Vishaj, ta kemi të mirë përgatitur ligjin e pagave. Sepse në fund se kjo ka rëndësi çka po them, asgjë tjetër rreth këtij, domethënë teme, në fund fare, të mos na kthehet sërish në gjykatë kushtetuese. Se jemi në fund, zoti Beqa, a është e keni dhe ju të konfirmuar që e ka përfunduar Ministria e Punës Brendshme? Tash do të vimi te ajo pjesë që në realisht kem pas një lidh që ka shkuar në gjykatë kushtetuese të pagave, por tash është përgjegjësia e ministrit për kaq që tha zoti Rexhaj. Është shumë e vërtet që ligji paga do të jetë për paga do të jetë sfidë, edhe paga minimale do të jetë sfidë që është premtuar realisht nga qeveria që është aktuale. Paga minimale është e premtuar, por na kemi problem që s'po përputhet me ato që ka thënë zoti Rexha dhe qeveria aktuale. Njëtën ku kemi një indeks të rritje, njëtën ku kemi një gjendje të rronë e sektorin, jo po flasë për sindikatat. E kemi një listë, e kemi sidohat të rronë ekonomike dhe sektorin e publik edhe privat. Nësë kemi këtu bashkimi sindikatav, nuk kanë pos asë njerë rritjet pogav prej kosa shimthoqit, kur javë ka dëfyshu pogat, dhe ne kemë pot njëtët njerëzit që kanë dolën këtë protest, kanë me djetra konferenca, me djetra, ju si dëfyshoni, ju nuk i dëfyshoni. Me djetra konferenca për bashta, i kemë po këto sindikata, kur ishte Zoti Kurti në opozit, bashkë me Zotin Kurti, kanë bë konferencat për bashta,
që ne do t'i përkrojmë. Dhe pritjet e tyre kanë qenë harmonizim me premtimet që i ka dhonë kjo qeveri, dhe kjo po shihet që qeveria, nëse nuk tregon zotësi, përveç problemeve që kemi pas Kosova, thash, me dialogun, që është sfidë e gjithëve, dhe pozicë e opozicë, sfidë kryesore shtator, nëse nuk bën zgjidhje, sepse nuk me lmosha këta nuk do të vazhdojnë punën, unë konsideroj që kemi pas një problem shumë serioz në vjeshtë e në ardhshme, nëse qeveria nuk i merë serioz sindikatat. Si ju kërë një kërë në opoziti, këni marë serioz. Zoti Beqa, jemi në sekunda, dhe unë konsideroj që ka përkërkuj... E keni informacionin që ka përfundu Ministria Punëve të Brendshme drejtimin? Unë nuk i s'mund ta kesa i... Unë personalisht, përveç zotimev që i kanë bë para prakisht dhe nuk i kanë mojt, qeveria aktuale nuk kompon një veprim konkret që kanë bërë për ligjin e pagës. Edhe për pagën minimale. Jo, do të lutem, nuk kam informuar zoti Reca mund fol nëse ka prutur të thonë se vetëm mbledhja e qeverisë ka kaluar. Jemi në fund, vetëm për mbledhja. Ai nuk mund të më ardh pa kaluar qeveri. Po, nuk thash se ka kaluar në qeveri, thash është në përfundim dhe kam a ndëgjime publike, mund të më qenë edhe normale që tash kam qenë shpejtin ndëgjime publike. Është lajm i mirë, a din. Lajmë i mirë, mi avri pogët me bu ligjin e pogave, me bu pogët me një mamja vërë. O, lajmë i mirë. Veprimet sindikale, nuk janë veprime kundra qeverisë, ta kemi qartë. Janë për drejtat veta. Sakt. Pra nuk duhet letëzohet masa e cila është kundër qeverisë. Po, po, qeveria ka obligim mi avrë realizu drejtat. Po, e shka po themë une. Aj nuk e konë në parim, sindikotat zërë kanë protestu. Po, bajtohemi me këtu. Po, qeverit kanë obligim më morë me ta. Dhe zakonisht sindikatat, për kauzat e veta, edhe në kohën e këtyne, edhe në kohën tona, të bëjnë proteza, gjë që është në legitimitetin e ty edhe në mirë kuptojnë. Zoti Beqa, falenderit shumë. Falenderit. Zoti Beqa, falenderit shumë. Falenderit për ftesën. Miq të nderuar, falenderit edhe juve që na ndoqët. Takohemi nesër mbrëmje. Mirupafshim.